Jemi drejtuar me një kërkesë për informacion drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ilir Proda, si dhe ministrit të brendshëm Ervin Hoxha për të na vënë në dispozicion emrat e të gjithë punonjësve të pretenduar të policisë së shtetit që në datën 21 tetor kryen rëmbimin kriminal dhe të paligjshëm të presidentit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta. Unë po ju lejoj edhe këtë kërkesë që sot i është drejtuar zotit Proda dhe zotit Hoxha dhe presim me shumë qetësi deri në datën 7 nëntor një përgjigje zyrtare si nga Ministria e Brendshme ashtu edhe nga policia e shtetit lidhur me këtë kërkesë të cilën unë po lexoj si më poshtë. Më datë 21 tetor 2024, pra fiks dy javë si sot, presidenti i Partisë Lirisë zoti Ilir Meta, ish kryeministër, ish kryetar i kuvendit dhe ish president i Republikës së Shqipërisë, sipas videove të publikuara dhe dëshmitarve okular, u trajtua në mënyrë denigruese, degraduese dhe çnjerëzore nga persona me maska dhe të armatosur rënd, që më vonë u pretendua nga ministri i brendshëm Ervin Hoxha se ishin forca lëvizëse operacionale e policisë së shtetit. Incidenti ndodhi në një kryqëzim të ngarkuar në Tiranë, pranë Casa Italia, ku automjeti me të cilin lëvizte presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta u bllokua qëllimisht nga disa automjete private, pa shenja identifikuese dhe pa asnjë mbishkrim policor, nga të cilët dolën 10 persona të armatosur rënd dhe me maska, të veshur me uniforma të zeza, pa logo, pa distinktiva apo shenja identifikuese, të cilët rrethuan zonën duke krijuar një atmosferë terrori për qytetarët që ishin të pranishëm. Presidenti i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, u nxor forcërisht nga automjeti me të cilin udhëtonte, u rrëmbye me dhunë, u tërhoq zvarr mes publikut nga personat me maska me një trajtim kriminal, denigrues dhe degradues, pa ju komunikuar asnjë vendim gjyqësor dhe pa ju lexuar të drejtat që i takonin sipas kushtetutës, dhe po në mënyrë të dhunshme u detyrua forcërisht të hipte në një nga automjetet private që i bllokuan rrugën. Ndërkohë u pragos dhunshëm edhe drejtuesi i automjetit, zoti Artemis Peca, sekretar për organizimin i Partisë së Lirisë, pa asnjë vendim gjyqësor deri më tani. Ky veprim ndaj presidentit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta, përbën një trajtim degradues, poshtërues dhe të pa justifikuar për një individ që nuk ishte i armatosur, nuk paraqiste rezistencë dhe nuk përbënte asnjë kërcënim dhe rrezik për rendin publik. Sjellja e tillë përbën një shkelje të hapur të dispozitave kushtetuese dhe ligjore, përfshirë nenin 28 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që garanton të drejtat e personave të ndaluar dhe të arrestuar, dhe të nenit 5 të Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, që mbron lirinë dhe sigurinë e personit, duke kërkuar që masa e ndalimit apo arrestimit të jetë në përputhje me ligjin dhe të bëhet në mënyrë humane dhe me respekt për dinjitetin njerëzor. Po ashtu, janë shkelur nenet 5, 34 fraksion B
dhe 226 të kodit të procedurës penale, si dhe rene 3 dhe 5 të ligjit për ekzekutimin e vendimeve penale. Ky ligj përcakton qartë se çdo person i ndaluar apo i arrestuar duhet të trajtohet në mënyrë humane dhe pa diskriminim, duke ruajtur integritetin dhe dignitetin e tij. Ajo që është veçanërisht shqetësueshe është se ky operacion i kryer nga njësi policore ende e pa identifikuar plotësisht, ka shfaqur një qasje arbitrare dhe ka dhënë një shfaqje të panevojshme të forcës. Përdorimi i maskave, i uniformave dhe mjeteve pa identifikim të qartë, si dhe të armatimit të rënd në këtë operacion, jo vetëm që ka krijuar frikë dhe panik në publik, por është gjithashtu në kundërshtim të hapur me standardet ndërkombëtare të sigurisë dhe të të drejtave të njerëzit, duke sfiduar çdo parim të transparencës dhe llogaridhënies që kërkohet nga forcat e rendit. Jemi vënë në dieni se struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe byroja kombëtare e hetimit nuk janë përfshirë në procesin e ekzekutimit të masës së sigurimit personal me karakter shtrëngues arrest në burg ndaj presidentit të Partisë Lirisë Ilir Meta. Për sa më sipër, në bazë të neneve 23 dhe 28 të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të nenit 5 të Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit, të ligjit për partitë politike, të ligjit për statusin e deputetit, të nenit 226 të kodit të procedurës penale, kërkojmë të na vini në dispozicion informacionin si më poshtë vijon. 1. Të na vihet në dispozicion brenda datës 7 nëntor 2024 emrat e të gjithë skuadrës së pretenduar policore që më datë 21 tetor ekzekutuan urdhrin për ekzekutimin e vendimit numër 125 datë 20/10/2024 të gjykatës të posaçme të shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, lëshuar nga Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ndaj Zotit Ilir Meta në kundërshtim të hapur me nenin 28 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe nenit 5 të Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit, duke trajtuar presidentin e Partisë Lirisë dhe ish presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë degraduese dhe poshtëruese. Së dyti, kërkojmë të na vijë në dispozicion emrat e personave që kanë urdhëruar dhe kanë udhëhequr këtë operacion kriminal. Nëse brenda datës 7 nëntor 2024, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe Ministria e Brendshme nuk na përcjellin emrat e personave për të vijuar me përgjegjësitë penale të atyre që kanë dhënë urdhër dhe kanë ekzekutuar në mënyrë barbare një vendim gjyqësor në kundërshtim flagrant me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe me parimet ndërkombëtare që mbrojnë të drejtat e njerëzit, do të jeni ju, pra i drejtohem drejtorit të përgjithshëm të Policisë së Shtetit Ilir Proda, personi që do të mbajë përgjegjësi penale për konsumim të veprave penale, shpërdorim detyre dhe mos kallëzim i krimit dhe për bashkëpunim në kryerjen e këtyre veprave penale. Për Partinë e Lirisë, sekretari i përgjithshëm Tedi Blushi, si dhe deputetët Petrit Vasili dhe Erisa Gjigjo. Po, ka pyetje? Përshëndetje zoti Blushi. Cilat do të jenë hapat që do të merrni mbas kërkesës tuaj? Në mungesë të informacionit, pra në rast se Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit do të refuzoj të na jap përgjigje në bazë të ligjit, atëherë unë përsëris ne do të bëjm kallëzim penal për drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit Ilir Proda për konsumimin e dy veprave penale, mos kallëzimi krimit dhe shpërdorim detyre.
Pyetje tjetër? Faleminderit. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi së bashku në këtë hapësirë informative në Euronews, ku ditën e sotme do të drejtojmë disa nga ngjarjet më kryesore të orëve të fundit, ndërkohë vetëm para pak sekondash po ndiqnim fjalën e sekretarit të përgjithshëm të Partisë së Lirisë, zotit Teddy Blushi, kundër të tjerë tha se trajtimi i zotit Meza gjatë ditës së arrestimit ka qenë denigrues dhe poshtërues ndaj figurës së tij, ndërkohë që i ka kërkuar autoriteteve që brenda datës 7 nëntor të vihen në dispozicion emrat e atyre individëve që ishin në skuadër për të arrestuar Metën. Ndërkohë, ne do të kalojmë në zhvillime të tjera, ku shkon në 4 numri viktimave pas atentatit të datës 30 tetor në Dobraç të Shkodrës. Kanë dhëruar jetë në spital edhe Bashkim Basha, që udhëtonte me motor në momentin që u godit nga makina me të cilën lëviste Hamza Lici dhe Arlind Bushati. Ditën e ngjarjes humbi jetën edhe bashkëshortja e tij, Flutura Basha. Rëndohet bilanci i masakrës në Shkodër duke e quar në 4 numrin e viktimave. Mëngjesin e së dielës ndroi jetë në spitalet e Bashkim Basha, 67 vjeçari që udhëtonte me motor së bashku me bashkëshorten Flutura Basha, kur u goditën nga makina me të cilën lëviznin Hamza Lici e Arlind Bushati, të cilët u qelluan me breshëri kallashnikovi. Përplasja ishte fatale për çiftin, fillimisht për Flutura Bashën që humbi jetën në vendin e ngjarjes. Ndërsa Bashkim Basha ndodhej prej 4 ditësh në spital në gjendje kritike për jetën, por nuk mundi të mbijetojë plagëve të marra. Ndërkohë, grupi hetimor ka rindërtuar edhe një herë dinamikën e atentatit dhe ka dyshime se autorët kanë ndjekur për disa kilometra në rrugët e qytetit të Shkodrës makinën që drejtohej nga Hamza Lici e pasagjeri që ndronte Arlind Bushati. Referuar pamjeve të disa kamerave të sigurisë, është zbardhur itinerari i automjetit me të cilin lëviznin 2 viktimat, si dhe lëvizjet e makinës Range Rover me të cilin lëviznin autorët. Pasi kryen atentatin në Dobraç, Range Rover i autorëve është drejtuar për të krethur rrotullimi i 5 herojve të Vigut dhe më pas ka humbur gjurmët në porrugicat e fshatit Golem, ku dhe u gjeti djegur tërsisht. Ndërkohë, policia dyshon se në makinën e viktimave ka qenë edhe një person i tretë i cili i ka shpëtuar plumbave. Sipas grupit hetimor, ai ka ngjashmëri me Ibrahim Licin, vëllain e madh të Hamzait, i cili mbeti i vdekur, por deri më tani nuk është provuar të jetë ai. Po ashtu nga shoqërimi dhe pyetja e 10 personave, grupi hetimor nuk ka arritur të përfitojë asnjë të dhënë të vlefshme për ngjarjen e rënd. Ndërkohë, mes ditën e sotme do të përcillet për në banesën e fundit edhe Bashkim Basha, personi 4 në fakt që humbi jetën nga atentati mafios. Kolegu në Shkodër Teodor Gjerga do të na jap disa detaje sa i përket atmosferës atje dhe nëse do të ketë një grumbullim të madh të qytetarëve në këtë varrim. Teodor, linja për ty. Atëherë, Alba, në fakt në orën 13 është parashikuar ceremonia mortore në nderim të 67 vjeçarit Bashkim Basha, i cili humbi jetën në mënyrë tragjike teksa udhëtonte me motor me bashkëshorten e tij Flutura Basha, e cila ndroi jetën në vend në ngjarjen e rënd të ndodhur me datën 30 tetor në lagjen Dobraç, ku mbetën tashmë 4 viktima. Duhet thënë fakt që policia Shkodrës po vjen hetimet dhe ajo që vlen të theksohet, burimet të pa konfirmuara bën me dije që janë 4 persona të cilët janë shpallur në kërkim nga policia dhe është prer urdhër arresti ndaj tyre, por për arsye hetimit nuk i bëjnë publik emrat e tyre dhe pretendojnë që janë këto 4 persona të cilët kanë organizuar dhe kanë kryer vrasjen, dhe temi atentatin të ndodhur në lagjen Dobraç. Ashtu si që u transmetua dhe pak minuta më parë në Euronews Albania në kronikën televizive, është konfirmuar tashmë itinerarit të cilët kanë ndjekur mjeti Benz me cilën udhëtonte Hamza Lici dhe Arlind Bushati, i cili dyshohet që t'jetë ndjekur për disa kilometra në qytetin e Shkodrës për të afruar më pas në afërsi në dalje të lagjes Dobraç, ku i është zënë rruga dhe kanë qelluar 2 persona të maskuar për të lërguar më pas në drejtim të rreth rrotullimit të 5 heronjve për të humbur gjurmët në zonën e Golemit. Gjithashtu, ajo që vlen theksohet, një detaj që po hetohet, është fakti i personit të tretë, i cili dyshohet që të ketë qenë në makinë me ta, pasi si shihet edhe në video, është një person i tretë që shihet në vend ngjarje, i cili ka ngjashmëri me një familjar të Hamza Licit. Ky i fundit dyshohet që të jetë
plagosur dhe të faktin si pas informacionit që kam policia Shkodrës së bashku me prokurorin po kryen hetime dhe po marrin kamerat e siguris në disa klinikat e cilët mund të ketë marrë mjekim si pasoj e armëve të zjarrit. Pra dyshohet që personi i tretë të ketë qenë i plagosur dhe po kryen hetime për të gjetur identitetin e tij. Kanë gjashmërime një tafër të Hamzalicit, por ende nuk është e provuar që ka qenë ai. Gjithashtu duhet themi që një detaj i rëndësishëm që po heton gjithashtu policia dhe prokuroria është fakti që pak minuta para se të ndodhte ngjarja, pra atentati dhe autorët të hapnin zjarr kamerat e sigurisë në zonë nuk kanë punuar pasi është shkëputur energjia elektrike. Kjo është një fakt i cili është pranuar edhe nga banorët e zonës, që disa minuta para se dëgjonin breshërinë e automatikut të kanë pasur shkëputje të energjisë elektrike dhe po vjen puna nga policia e Shkodrës për të gjetur nëse edhe ka pasur persona bashkëpunëtorë të cilët kanë qenë pjesë OSHE-s, sistemi të shpërndarjes së energjisë elektrike, për të cilët kanë krijuar lehtësira për autorët e dyshuar për të kryer këtë ngjarje. Gjithashtu është identifikuar edhe mjeti i cili po kanë ulëtuar pjesëmarrësit në atentat, i cili është gjetur i djegur, mjeti tip Land Rover, i cili dyshohet të ketë qenë i vjedhur në qytetin e Durrësit një apo dy muaj më parë për të përdorur më pas në ngjarjen e sotme. Policia po vjen hetimet, siç e thash pak më parë, dyshohet se janë 4 persona të cilët janë prerë flet arrestet dhe ndoshta gjatë kësaj jave do të kemi më shumë informacion nga policia dhe prokuroria, të cilët kanë bashkënduar punën për të bërë të mundur edhe dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje. Deri në këtë moment janë treguar shumë diskret në dhënien e informacionit, por nuk ka më komunikime publike nga ata dhe pritet ndoshta që në vazhdim me dokumentimin e plotë të ngjarjes të kemi edhe një deklaratë për mediat për të hedhur më shumë dritë rreth kësaj ngjarje shumë të rëndë që ka tronditur jo vetëm Shkodrën, por gjithë vendin. Dorë, të falenderoj për gjitha detajet se përket kësaj ngjarje të rëndë, ku në fakt edhe bilanci është rënduar në 4 viktima. Faleminderit. Ndërkohë do të kalojmë në të tjera zhvillime ku ditën e djeshme kryeministri Edi Rama së bashku me, më themi, disa nga përfaqësues të qeverisë kanë qenë në Selanik për të takuar diasporën në atje. Takimi ditën i dytë në radhë në Greqi, por i katërti në vrazhdën e takimeve që po bën me diasporën përpara kësaj fushate elektorale që me sa duket Partia Socialiste dhe vetë majoranca kanë ndezur fushatën dhe motorët e kësaj fushate tashmë prej vërteti. Një analizë në këtë moment do ta bëjmë Aleksander Cipën, analizë dhe kreu i Unionit të Gazetarëve që e ftoi në bisedë. Nuk e di nëse e kam zotin. Përshëndetje, Alba. Të falenderoj shumë për kohën. Kënaqësi. Bëm një bilanc në fakt se si shkoi në ditën e djeshme ky takim i kryeministrit Edi Rama me diasporën, i katërti në radhë, por i dyti në Greqi, pra në Selanik. Ishte shumë në terma nacionalist. Bërit të njëjtën tentativë apo lëvizje të zgjuar zoti Rama siç ndodhi edhe në New York, duke prekur ndjenjën e atë dashurisë, simbolet kombëtare që me sa duket emigrantët që jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë janë akoma shumë në dashuri me vendin tonë edhe preken, kanë, mund të themi, kanë sensitivitet ndaj këtyre simboleve. Është vërtet. Gjithë emigrantët dhe diaspora që jeton jashtë territorit tokës samtare ka një ndjeshmëri shumë më të lartë dhe natyrisht dhe një përjetim më emocional për raportin me vendin dhe sidomos me mënyrën se si qeveriset ai. Të gjë ka kapur edhe vetë në raportin psikologjik, por edhe në marrëdhënien antropologjike kryeministrit. Dhe itineraret e zhvilluara në takimin që ka pasur më herët në Athinë, pastaj takimin që pati në Itali, e më vonë edhe në New York dhe së fundi edhe në Selanik, janë të gjitha pjesë e një strategjie paraelektorale e cila e jep atë që mund konsiderohet efektin elektoral për zgjedhjet e pritshme të 2025-s. Me sa duket, enturazhi i tij i këshilltarëve e ka mirë menduar këtë strategji, duke fituar kohë në raport edhe me opozitën e cila ende nuk e ka një itinerar të marrëdhënies dhe të komunikimit masiv dhe publik me diasporën. Edhe pse tashmë nga opozita
janë përcaktuar strategjit se si dhe ku do të vendosen marrëdhëniet e komunikimit me diasporën që do të marrë pjesë në procesin zgjedhor për herë të parë në Shqipëri për 2025-ën. Profesor, mendoni se kryeministri Rama, më lejoni t'ju ndërpres, mendoni se kryeministri Rama gjeti një moment të mirë për të shkuar sërish në Greqi për të takuar diasporën dhe për të dhënë mesazhe që do të më analizoni pak më vonë, për të shkrir deri diku dhe për të, më themi, për të reguluar paksa marrëdhëniet me Greqi në një kohë që dhe vetë diaspora atje është e madhe, e konsiderueshme në shifra dhe do të përkthehet në fakt edhe me votën e diasporës për zgjedhjet që pasojnë. Po, mendoj që si moment është i mirë menduar dhe i zgjedhur. Por unë duhet ta them që kryeministri Rama, ndryshe nga paraardhësit e vet në marrëdhënie me Greqinë, ndjek dy pista të marrëdhënies edhe të shkëmbimit diplomatik. Një pistë që është ajo që ne e shohim, që shfaqet përmes fjalimeve të veta masive, duke ju referuar historisë së shkëmbimeve bilaterale midis dy vendeve, duke evokuar historinë e kontributit shqiptar në marrëdhënie me Greqinë në thellësitë e kohëve, por nga ana tjetër edhe duke folur me një normë të re pariteti, duke thënë se ne nuk kemi asgjë për të ndarë mes dy vendeve, po përkundrazi duhet të tejkalojmë gjurmët dhe plagët e së shkuarës. Dhe kjo është një gjuhë që duket sikur në efektin e parë ngjiz tek elektorati dhe sidomos tek komuniteti i emigrantëve shqiptar. Por nga ana tjetër ai ka një pistë tjetër, që është ajo e çështjeve të lëna ende pezu në raportet ndërshtetërore midis Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe në mënyrë të veçantë janë dy aspekte. Njëra prej tyre është historike dhe është ligji i luftës që Greqia ende mban në fuqi, që politikisht ne e quajmë një atavizëm, por në pikpamjen juridike dhe në pikpamjen diplomatike mbetet një ngërç. Dhe aspekti i dytë ka të bëjë me marrëveshjen ende të papërfunduar që siç thuhet prej palëve tashmë ndodhet në Hagë, dhe që bëhet fjalë për shenjimin e sheldit detar midis Shqipërisë dhe Greqisë, ku pala shqiptare dhe pala greke kanë ende në fuqi një diskrecion dhe një mungesë transparence publike, ndërkohë që ish presidenti i Republikës së Shqipërisë e atakon si një çështje e cila mbet duhet ndriçuar dhe duhet bërë transparencë. Këto të dyja dhe aspektet të tjera janë ende të pasbardhura për dijenin e publiku dhe sidomos për atë që mund të konsiderohet informimin publik. A mund të themi po, se... Po, kryeministri këtë gjë e ka anashkaluar, edhe në fjalimin e djeshëm në Selanik e ka anashkaluar, dhe duke vendosur në epicendër të vëmendjes investimin e qeverisë të tij për aspektet sociokulturore dhe identitare. Pra, evidentoj si lajmë të parë lidhjen e pagave për mësuesët që shqiptarë që kontribuojnë vullnetarisht deri tani në Greqi për mësimin e gjuhës shqipe nga fëmijët shqiptar, nga ana tjetër u investua diplomatikisht për shtimin e le të themi apo krijimin e një instituti të kulturës shqiptare në Selanik, apo për aspekte që kanë të bëjnë me përkrahjen e identitetit dhe inkurajimin për integrimet e këto gjeneratave të reja të migrantëve. Nëse mund t'i quajmë të tilla, vinë në vazhdën e premtimeve këto elektorale të zotit Rama që gjenë gjithmonë kohën dhe momentin e durë për t'i bërë me target grupe të caktuara gjithmonë për para zgjedhjeve? Mendoj që po, dhe këtë gjëja e një fort mirë. Nga ana tjetër, mënyra se si organizon tubimet masive, gjua që përdor, elokuenca artikuluse dhe ligjërimore e ti, janë për të efektuar në masën e qytetarëve që jetonë në Greqi dhe natyrisht për ndikuar mbi atë mall natyral që kanë shqiptarët me ndaj atdheut dhe ndaj shoqërisë së vendit të tyre. Përdorimi i termit vorjo e pirë vënia theksin disa herë gjatë fjalës së tij ditën e djeshme. Për te i demagogjisë të ti, mendon se ishte një loj provokimi apo një loj shashke për të pritur edhe reagima? Jo, mendoj se e ka bërë thjesht si një efekt politik, sepse në kushtet e një shteti normal, përdorimi i termave që cënojnë, qoftë edhe si imazh, po qoftë edhe si terminologji, identitetin dhe sovranitetin administrativ të një vendi tjetër, duhet të bashkëshoqërohet me veprimet administrative dhe juridike. Më herët, ne dim shumë mirë, një term i tillë, i cili buron dhe mbahet si atu e nacionalizmit grek ndaj Shqipërisë,
duhet të përballet me refuzim juridik dhe administrativ prej shtetit shqiptar. E qartë. Mendoni se kryeministri Rama e dinte shumë mirë për të njoftimi që ishte bërë se do të ketë një protest, bëri një lëvizje të zgjuar, kur në analizat e dryshme të bëra nga, më themi, nga programet politike dhe jo vetëm gjatë takimit që ai pati në New York, pati kabinet qeveritar me vete, pra disa nga ministrat, këtë herë zgjodhi të kishte një skuadër më të tkurur, që edhe tek pjesa e medjave, më pak media që ndoqën, vendosi që fokusin ta kishte tek diaspora, mendon se ishte si një çekan mbi kokë që i thirri mediat, paktën kur ishte në New York, për grupin që kështë marrë me vete dhe për shpenzimet që u bënë? Po, fatkesisht, transparenca e financimeve për itineraret, le themi, e udhëtimit paraelektoral, por që në fakt motivohen formalisht si takime me diasporën shqiptare të kryeministrit, janë një arsye që është kritikuar jo vetëm nga segmentet e opozitës, por edhe nga vështrimet kritike të medjave në multimedialitetin e tyre. Dhe kjo është një çështje që mbetet e hapur. Ka organizatat pavarura të cilat e monitorojnë mënyrën se si financohet fushata paraelektorale, apo kësi itinerari që po zhvillon kryeministri. Ndërsa në raport me atë që ai e konsideroi agresionin apo kërcënimin e disa segmenteve nacionaliste etje, mendoj që më shumë ajo bën një efekt tek elektorati brëndshëm, dhe ngroje ato tonet e mbështetjes kombëtarisëve brenda hapësirës shqiptare. Ai e di këtë gjë dhe prandaj po e luan me atë inteligjencë që tashmë ne kemi njohur dhe aq më tepër në kontekstin e një pretendimi që ka ai për mandatin e katërt. Kryefjala në fakt e ditëve të fundit është edhe vota e diasporës, në një kohë që mes rreshtash, mes të tjerash, ditën e djeshme kryeministri Rama tha se po mendohet në fakt që vota e diasporës të paktën për këtë herë që po implementohet për herë të parë në zgjedhjet parlamentare të vitit që vjen, të jetë falas, pra mos të ketë pagesa nga qytetarët që duan të shprehin vullnetin e tyre me votë për të votuar në vendin ton, mos të ketë një pagesë, pra një vlerë monetare nga ata. Ishte një premtim nga ana e tij, do të motivohen më shumë qytetarët që jetojnë në diasporë për të votuar në një kohë që nuk ka kosto ekonomike? Nuk ka dyshim që aktivizmi i emigrantëve dhe i diasporës për të marrë pjesë në procesin zgjedhor të Shqipërisë do të vijë duke u shtuar, aq më tepër që ky është edicioni i parë i pritshëm i një kontributi të tillë. Dhe në këtë pikpamje në strategjinë e tij paraelektorale kryeministri po shikon efektet dhe po studion se dy entitete elektorale, si që janë pensionistët edhe diaspora, i po i vlerëson maksimalisht, ka shumë fishuar kontaktet me pensionistët dhe premtimet para elektorale ndaj tyre. Ka një dialog po thuaj se javës së shkuar e kishte në mënyrë të aktivizuar maksimalisht, jo vetëm për takime individuale, por edhe me pjesën e ministrave dhe përfaqësuesve dhe drejtuesve politikë në përqarqje, është një direktivë paraelektorale të cilën po e mishëron konkretisht, dhe nga ana tjetër, fakti që diaspora është, le të themi, një komponent i ri elektoral i pjesëmarrjes në procesin e zgjedhjeve të 2025-s, është gjithashtu edhe një, le të themi, studim që vetë shumica e kryeministrit Rama po i bën se çfarë dhe deri ku mund të shkojë efekti i votës së emigrantëve në procesin e 2025-s. Nga ana tjetër, opozita nuk është se ka zgjedhur një fushat të bujshme apo shumë të ekspozuar, por gjithashtu ka si përmarjet e veta, sepse ka një itinerare të individve politik të opozitës që zhvillojnë kontakte, takime, jo në mënyrë masive, por në një mënyrë tjetër, që është takime në grup apo takime individuale të cilat kanë të bëjnë me strukturat e emigracionit edhe të pensionistëve në hapësirën e vendit. Po, ndërkohë që ka kërkuar edhe të bëjnë listat çdo pra kryebashkiak për të patur edhe një bilanc, një rezume, një projekcion se sa individ janë në diasporë dhe për të parë se si do të përkthehet dhe në votë. Në fakt, vetë Rama, qeveria e tij, por edhe vetë politika në përgjithësi në vendin tonë, në dy kajet pozit opozit, e duan vërtet votën e diasporës? Patyshim që e duan. E duan sepse tashmë është një mundësi imponuese, nuk është më një drejtë apo mundësi e tyre për ta mënjanuar. Po, për te pjesës së tashmë me vendim gjykate dhe një luftë e madhe e grupeve dhe organizatave të ndryshme që kanë insistuar për ta patur si fakt votën e diasporës. Vetë politika jon, vetë majoranca, opozita, e do, i druhet, mendon se mund të bëjë diferencën, mund të bëjë ndryshimin?
Po, unë mendoj që i druhet, dhe kjo është evidente, sepse praktikisht në procesin zgjedhor një masë konsiderueshme e votuesve janë ata që janë larguar gjatë harkut kohor të 12 viteve të fundit për shkak të pakënaqësisë. Dhe ata në një lloj pikpamje mund të jenë votues oponent, votues opozitar. Mund mos jenë opozitar, po janë oponent, sepse nuk përjashtoj mundësia që ata të preferojnë verdiktin e ndërmjetëm midis dy palëve që formojnë bipolaritetin politik në Shqipëri. Nga ana tjetër, në pikpamjen numerike, ata janë potencialisht konsiderues, që do thotë që kanë mundësi të zgjedhin një grup parlamentarësh të rinj për 2025-ën. Dhe kjo gjithashtu është një droj tjetër që e ka shumica dhe kryeministri. Dhe nga ana tjetër, kjo është një vot që në një lloj pikpamje ka sovranitet në raport me domenet e brendshme elektorale, ato të ndara majtas dhe djatas. Nësa vota e migracionit e ka edhe atë më vetësinë që voton pa kompleks, duke zgjedhur atë që dëshiron dhe jo atë që i imponohet apo i induktohet. Kemi parë në fakt në katër takimet e zotit Rama me diasporën që janë shoqëruar edhe me protesta ndonse në shifra apo në grupime të ndryshme. Mendon se një lloj pasqyre, një lloj projeksioni e ka zoti Rama se ata që protestojnë mund të kenë dhe grupe të tjera nga pas dhe kjo do të përkthehet edhe në vot që mbase do të jenë kundra tij dhe jo në favor? Jam më së sigurt që kryeministri Rama ka një laborator të studimit elektoral edhe të testimit elektoral të ndryshëm nga rivalet e tij apo nga politikanët e 33 viteve të fundit në Shqipëri. Në këtë pikpamje ai bën një punë shumë përgatitore të studiuar, është një laborator që testohet përmes disa formave metodologjike të testimit të opinionit, të sondazhit dhe në mënyrë të veçantë të verifikimeve virtuale në kategori të ndryshme, në stresa të ndryshme dhe në raporte të ndryshme të shoqërisë së vendit. Kështu që në këtë këndvështrim, çdo lëvizje që ai bën, një lëvizje paraprake, po e quaj unë, edhe ose para elektorale, jo vetëm për itineraret e komunikimit me diasporën, por edhe aktivitetet e tjera para elektorale që po zhvillon, janë të mirë studiuara dhe janë rrjedhoi e një pune studimore që bën mbi gjendjen e elektoratit edhe kategoritë elektorale. Sipas edhe një pyetje të fundit, falas pa kosto ekonomike është më lehtë manipulueshme? Në fakt, ne kemi humbur gati shijen e votës falas, sepse gjithë proceset elektorale që kanë ndodhur në Shqipëri kanë parë se sa vërshon paraja informale në fushatat tona dhe se sa jo transparente janë partitë dhe subjektet politike në proceset zgjedhore. Korrupsioni elektoral është një ndër shenjat më negative që ka pas Shqipëria me demokracinë hibride të saj, kështu që në këtë pikpamje skepticizmi mbetet në fuqi. Mbetet për të parë. Unë falenderoj shumë për analizën e ditës së sotme. Faleminderit. Ndërkohë do të shkëputemi për pak momente në reklama, ku në pjesën tjetër do ta zhvendosi vëmendjen tek aksioni opozitar dhe mosbindja civile se si do të vijojë më tej vetëm pas pak. Jemi rikthyer sërish në studion e Euronews Albania, ku tashmë fokusi do të jetë tek opozita dhe aksioni i saj opozitar me mosbindjen civile. Deputeti Tritan Sheu na bashkohet përmes Skype për një bisedë sa i përket të zhvillimit të opozitës. Faleminderit që na bashkoheni. Faleminderit, kënaqësi. Mirëdita. Zoti Sheu, kemi parë në fakt që është artikuluar mosbindja civile, kemi parë deri diku edhe të implementuar në protestat që keni kryer si opozici grup, si grupi më i madh opozitar në vend, në një kohë që në protestën e fundit që u zhvillua në Shkodër ishte krejt ndryshe. Kjo ndodhi për shkak të çështjeve sensitive pasi ngjarja që ndodhi në qytetin e Shkodrës ishte, vetëm lërë ta mbaroj të lutem, ishte me një, më themi, kontekst tjetër për shkak se kemi tashmë 4 viktima, apo kishte edhe një lloj skenari tjetër? Nuk pam fjalime përveç fjalës së zotit Boçi dhe konfrontime me Blut. Padyshim që ishte një kontekst tjetër, ishte një protestë, peregrinazh, respekt për viktimat, protest ndaj shkaktarëve viktimave, bënegishti të shtetit si faktor themelor për të rritje progresive të krimit, të dominimit tensione nga krimi, të kontrolit tensione nga krimi, që ka kthyer Shkodrën në një situatë kaq të vështirë për të gjithë qytetarët, për të gjithë
ata që bën një jetë normale, nuk është thjesht çështë, nuk është çështë opozitës. Viktimat ajo zonja me të shoqën e saj fatkeq u lan 3000 hetimë, nuk ishin pjesë e opozitës, ata ishin qytetarë të thjeshtë që po shkonin në punë të tyre, në rrugën e tyre, të qetë dhe në atë moment humbin jetën si pasojë e një krimi që i ka invaduar dhe ka dominuar jetën e atij qyteti. Insione, po jo vetëm dhe qytetit realisht, janë dhe një vëndet të tjera, qytetit tjera ka ndodhur kjo gjë, do kujtoj para disa muajsh në Memadiaj, ku në një lokal u vranë 2 ose 3 veta kfatkejt një djarjeri kamarier që punon dhe atje, pse se vekrimi qëlloj pa asnjë seleksionim, pa asnjë dalim mbi qytetarët e thjeshtë që janë një krim që tregon që ka marrë kuraj, ka marrë zemër, është një vetën dominus të këtij shteti, derisa ka të tillë guximi që qëllon në shkollë në atë mënyrë, në mes të rrugës, qëllon me malje në atë mënyrë, në mes të brenda lokalit. Pra, unë mendoj se janë elementë që tregojnë pikrisht për revanshin e madh të krimit, dhe jo për pafuqinë e shtetit, nuk është pafuqi tashmë. Është lidhje e shtetit me krimin, është kondicionimi misionin nga krimi, është përfshirje e shtetit me krimin, gjë që bën që të krimi të dominoj shtetin. Dhe ky është rasti më i keq i diktaturës në një vend, kur dominon diktatura e krimit. Kjo raste, kjo është shumë i tilla ka vetëm në Amerikën Latine, mund të ketë në një vend tjetër jashtë Europës, ku krimi vendos diktaturën e tij. Do të ndërpres vetëm pak momente, pasi vëmendjen e bisedës të aktorit opozitar tash vendosim vetëm pak çaste në SPAK me kolegun Eni Ferhati, nuk e di nëse e kam në studio për një bisedim të minutave të fundit dhe të ngjarjeve të fundit, ku zonja Kryemadhi është paraqitur në ambientet e SPAK. Po, Eni, linja për ty. Përshëndetje, ka vetëm pak minuta që zonja Kryemadhi në zbatim të vendimit të gjykatës posaçme, konkretisht gjyqtarit Erjon Çela, është paraqitur në orën 12 në ambientet e prokurorisë posaçme, aty ku ajo duhet të paraqitet në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje. Zonja Kryemadhi në këtë rast paraqitet para oficerit të policisë gjyqësore dhe jo prokurorëve të SPAK, Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja, të cilët janë pjesë e dosjes ku pohetohet zonja Kryemadhi, ish bashkëshorti i saj Ilir Meta, por dhe ish kreu i AKP Piro Gjigjo, e po ashtu edhe lidhja e saj shoqërore e familjare, siç thot prokuroria e posaçme, Ema Çoku, shtetas të cilët do të paraqiten në vijim të prokurorisë posaçme, pasi në bazë të vendimit të GJKO-s, zonja Kryemadhi duhet paraqitet në orën 12 të hënën e parë të çdo muaji, ndërsa Piro Gjigjo në orën 12:30 e më pas Ema Çoku në orën 13 në prokurorinë e posaçme. Zonja Kryemadhi pritet që pas përfundimit të paraqitjes pranë oficerit të policisë gjyqësore, vetëm në pak minuta të lërë ambientet e prokurorisë posaçme, aty ku dhe pritet që të mbajë edhe një deklaratë për mediat lidhur me zhvillimet, po themi, dhe hetimin e prokurorisë posaçme që zonja Kryemadhi fakt e ka kundërshtuar që në fillim të herës, duke akuzuar prokurorinë e posaçme për fabrikime, për manipulime, por edhe për episode që sipas saj nuk qëndrojnë. Mbetet për të parë kush do të jetë qëndrimi që do të mbajë zonja Kryemadhi në raport me masën e sigurisë që mesa duket ajo, edhe pse është deputete, do ta zbatojë atë, ndërkohë që vetëm 2 ditë më parë përmes edhe avokatit të saj Redi Llanaj, zonja Kryemadhi ka ankimuar masën e sigurisë detyrim paraqitje në gjykatën e posaçme të apelit, duke e dërguar ankimin me postë në apelin e GJKO-s, atje ku ditën e sotme në fakt pritet që edhe avokati ish presidentit Ilir Meta, avokati Genz Gjokutaj, të paraqitet vetë fizikisht në gjykatën e posaçme të apelit për të dorëzuar dhe pala mbrojtëse e zotit Meta ankimin për masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale të dyshuara si korrupsion në 3 raste, shejes së pasurisë, por edhe pastrimit të parave. E qartë, Enin, falenderoj për detajet. Ndërkohë e kalojmë bisedën sërish tek aksioni opozitar, ku kisha në bisedë zotin Tritan Sheho. Shehu, ndjes pasi këto janë zhvillimet e fundit që na duhet t'i transmetojmë. Janë pjesë e gazetarisë. Për ta kaluar sërish vëmendjen tek ky aksion opozitar, kemi një datë tjetër konkrete të artikuluar apo të diskutuar mes jush në mbledhjet që bëni për protestën e radhës dhe këtë mosbindje civile?
është një program i cili po përpunohet, pikrisht për të shkuar crescendo me mosbindjen civile, me qëndresën ndaj këtij të regjimi, me vendosjen në një ballafaqim të plotë ndaj këtij regjimi, i cili realisht është një regjim tashmë instaluar në Shqipëri. Të gjitha detajet, të gjitha elementët ju bëhen me dije juve absolutisht në kondicion. Caktuar që janë bërë gjithmonë për të qenë sa më transparent në këtë përpjekje të PD-s, të opozitës, për të ndaluar revanshin e një regjimi i cili ka marrë ekstremisht në dorë shtypjen tjetër bërin e demokracisë, deformimin e zgjedhjeve, gjithë cila unë do të theksoj prapë, do të theksoj prapë. Arrin pikën maksimale me burgosin politike, me izolimin politik të Sani Berishës, e cila në vetë vete është një koncentrim i gjithë revanshit të antidemokratik që ka marrë kërë regjim. Është një në vetë vete përbën të gjithë përpjeket të regjimit për të shkatruar opozitën, për dëmtuar opozitën, për goditur lirin, për të terrorizuar njerëzit, dhe pa dyshim pasaj duke shkuar dhe në të tjera elementë, si që është rëmbimi ish presidentit të Zotit Meta, një jetë turshme, apo burgoset deputetve, apo thirrjet e deputetëve në provori për gjëra qesharake. Pra janë shumë elementë që bëjnë të domosdoshme ballafaqimin me një regjim, sepse regjimet në fundit duhen ballafaquar me to, duhet rezistuar me tyre fort në mënyrë që të arrijnë pasaj tek e drejta e votës së lirë dhe jo tjetër zbërja e votës siç ndodh në Shqipëri. Pra është një program që është elaboruar, që po punohet, po i përsosit për të zgjeruar dhe për të marrë forma nga më të ndryshmet në përballjen me këtë regjim i cili jo vetëm që ka deformuar rënd demokracinë shqiptare, por ka penguar dhe integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zotishe, unë të falenderoj shumë për kohën, ndonëse në pak minuta në këtë bisedë, pasi vë duhet të lidhe me Zotin Berisha në konferencën e ti për mediat që ndodhë gjithmonë. Të falenderoj shumë dhe ndjesë për kohën e shkurtër për këtë intervistë. Asë një problem, gazetaria ta është kjo është. Falemderit. Falemderit, nërko shkojmë tek Zotin Berisha dhe djekim fjallën e ti. Pjesa dërmose e ti nuk i përkushtohet qytetarit shërbimeve, trajtimit, pagesave ndajti, por është investim kapital, një lloj si që ndolte në diktaturën ideologjike ku 35% e bugjetit investohej në bunker dhe tunele, por këtu nuk ka bunker dhe tunele. Këtu investohet në rrugë, punë publike që ndërtohen me çmim të 10 fisht. Në si rregull, investimi në rrugë është investimi ndër më fitimprurësit. Dhe Banka Botërore ka në studimet e veta ka gjetur se 1 milion i investuar në rrugë është 4 milion fitim në të ardhura pas investimit, me dy kushte. Kushti parë është që investimi tjetë fizibël, pra tjetë ekonomikisht i levërdishëm, dhe natyrisht jo kur, si tuneli Llogaras, që i vihet dryni në tetor dhe i hapen portat në qershor dhe që ka kushtuar 65.000 euro për banor. Natyrisht jo kur, si aeroporti i Vlorës, që shpallet aeroporti më i madh i Ballkanit, që ndërtohet me një çmim të 4 fisht,
krahasuar me një aeroport të përmasave që mund që do kishte nevojë Vlora. Dhe që gjobit qytetar shqiptar me biletat e të gjithë pasagjerëve që do jenë më pak se 600.000 në vit. Investimet në rrugë mund të shtrohen në ndëshkim. Jo vetëm kur fizibiliteti nuk ekziston, por kur ato nuk realizojnë në kohën optimale, jashtë kohës optimale të tyre, këto investime zbehen në levërdishmëri, gjerë në shuarje. Do të jap një shembull sot. 13 vite vazhdoi rruga 34 km Korç-Ersek. Kjo rrugë më shumë se gjysme e cilës undërtuë me 800.000 euro kilometri, 18 kilometrat e para, kurse 17 kilometrat e dyta kaluën pas ju erdhi Edi Rama në pushtet nga 800.000 euro në 4 milion euro dhe 5 milion euro kilometri, ju garantoj se rruga Korç-Ersek jo që nuk rikthen investimin, por nuk e shlyen atë as për dy gjenerata. Përveç kësaj, të mos harrojmë se segmentet që u ndërtuan 13 vite më parë kanë konsum, është bërë i të mërshëm mekanizmi i vjedhjes së shqiptarëve me punë publike. Të dashur qytetarë dhe qytetare, këto punë ndërtohen sot në Shqipëri me 10 fishin e çmimit që ndërtohen në Kroaci. 90% të këtij çmimi i vjedh Lubia me Edi Ramën. Se si shkatrohen punët publike, modeli më klasik në historinë e tyre është Unaza e Madhe e Tiranës. Ju duhet ta dini se kjo Unaz 27 km në të gjithë gjatësinë e saj, nga të cilat 3 km e para ishin të mbaruara në vitin 2013, nga 2013 gjerë sot ka përfunduar vetëm gjysma e kilometrave të mbetura. Këtë vit, edhe në vazhdim, janë për të ndërtuar edhe rreth 2-13 kilometra të tjera. Por çfar ka bërë Lubi Balluku dhe Edi Rama? A mund t'imaginoni ju që të ndaj të coptoj për të vjedh, një lloj si të copton të Edi Rama lejet që ipte për palatin leje vetëm për një hyrje dhe për hyrjen tjetër doje leje të dytë. E ka ndarë në 14 lote. Në mënyrë që në çdo lot
të vidhet, të vidhet dhe vetëm të vidhet. Të rikthehemi pak, pra, ja sepse ky është buxheti i vjedhjeve të mëdha, i ndëshkimit me vepra publike të qytetarëve shqiptar, i shndrimit të këtyre veprave nga të dobishme, të levërdishme, të pa, në të pa levërdishme, në disfat, në dështim për qytetarin. Merdi pak investimin që bëhet këtë vit, Bradashesh Peqin, 160 milion euro. Ju kërkoj njerëzisht ju, antarëve të medjave, të shkoni ta bëni atë distancë dhe të shifni se çfarë trafiku ka. Unë nuk jam për mos zgjerimin e rrugëve, por jam pa diskutim për një rend në të cilin duhet të sigurosh pa diskutim levërdëshmërinë ekonomike dhe jo të ndëshkosh qytetarët me investime të tilla. Të kthehemi pak çfarë mbetet nga buxheti më i madh në histori për qytetarët shqiptar. Për shërbimin shëndetësor investohet gjithsej 2.5% e prodhimit të brendshëm. Për arsimin 2.9%. Por mos harroni se shpenzimet totale janë rritur me 6.7%. Pra, shpenzimet në këto dy fusha rriten pothuaj 3 herë më pak se sa në fusha të tjera. Fusha që kanë lidhje direkte me qytetarin, me shëndetin, me fëmijët e tyre. Çfarë ndodh me rrogat? Zero rritje rrogave në vitin 2025. Çfarë ndodh me fermerët? Trajtim qesharak i pa imagjinueshëm. Taksa ndërshkuese të VSH-ja nuk ndryshon. Dhe lihen gjithsej 40 milionë. Për ata të cilët japin mbi 20% të prodhimit bruto të vendit. Ishte kjo fjala e drejtuesit Partisë Demokratike, zoti Berisha, në konferencën e tij për mediat me gazetarët. Ndërkohë tashmë në një komunikim direkt do të kem zotin Ilir Metaj, deputetin e Partisë Socialiste nga kryesia e kuvendit. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit për ftesën. Ndjesë që të ndërpreva nga komisionet, do e zhvendosim në pjesën e dytë të intervistës, pjesën se si përshkojnë komisionet dhe debatet që shoqërojnë gjithmonë komisionet parlamentare. Ndërkohë, dua të analizojmë pak, mund themi, vizitën e ditës së djeshme që zoti Rama kishte në Selanik me diasporën atje. Keni një koment për mënyrën se si ju qasë të gjithë shqiptarve që jetojnë atje dhe me notat e ti patriotika? Në fakt, ky është një takim që tashmë është mund të quhet edhe takim i radhë si kryeministri Rama me diasporën shqiptare, pavarësisht pjesë të botës ajo ndodhe. Dhe edhe ky i fundit i Selanikut tregoi edhe një herë se kryeministri Rama më shumë se sa një kryeministër ishte aty si një shqiptar mes shqiptarëve, si një figurë që ndan të njëjtat sakrifica dhe të njëjtat ëndra për Shqipërinë e të ardhmes.
Ishte një takim mjaft entuziast, ku patjetër dhe notat patriotike si shqiptar që mirë që jemi nuk do të mungonin. Tek e fundit është një patriotizëm i shëndosh, që i shkon mjaft mirë Shqipërisë edhe asaj të ardhmes Shqipërisë evropiane. Besoj se takimet e të njështë vazhdojnë e sfor, janë të gjitha në kuadër të asaj që pavarësisht se në fakt jemi dhe në një prag fushat elektorale që janë të 2025-ës, po ky është një moment kyç për Shqipërinë, sepse kemi qenë negociatat me Bashkimin Evropian dhe kemi dhe një datë, kemi dhe një afat në fakt optimiste për mbylljen e tyre, sikurse edhe një afat mjaft optimist, që është ai i Shqipërisë 2030 për të qenë më në fund pjesë e merituar e familjes evropiane, kështu që në këtë kuadër, takimet e kryeministrit Trama me emigrantët tan, me diasporën shqiptare, shërbejnë jo vetëm për t'i afruar ata fizikisht me vendin e tyre, sepse projekti Shqipërisë së ardhme ofron një vend për se i cilin prej tyre që beson të ky projekt dhe të ky vizion i Shqipërisë, po të ke fundit edhe për t'i bërë ata pjesë aktive e kësaj rrugë, e kësaj vendimarje, duke u dhënë mundësin më në fund në Shqipëri për të patur dhe të drejtën e votës, pavarësisht pozitës geografike ku ata ndodhen. Dhe kjo është një gjë mjaft e mirë për Shqipërinë, është një gur themeli, sepse diaspora është vërtet mjaft e rëndësishëm dhe sjell në Shqipërinë dhe në rrugën e saj drejt ardhmes jo vetëm vlerat patriotike të shqiptarëve, vlerat e karakterit shqiptar, po edhe vlerat e mirat që ata emigrantët marrin në vendet ku ata jetojnë. E qartë, ndërkohë, mund të analizojmë zoti Metaj si një nisje të fushatës elektorale në mënyrën se si u qas, në mënyrën se si e kërkoi edhe votën e diasporës nga këta individ që ishin pjesë e takimit dhe dua të më prekësh pak edhe pjesën e protestës në fakt që ishte njoftuar, por me sa duket nuk u bën nga nacionalistët, por nga qytetarët shqiptar që jetojnë atje. Shiko, nisje fushate elektorale. Në fakt, Partia Socialiste nuk është se e fillon ndonjëherë fushatën elektorale ose e ndërpret atë. Ne puna jonë që bëjmë si deputet, si përfaqësues të Partisë Socialiste, si njerëz që kanë marrë përgjegjësinë nga populli shqiptar dhe kanë një mision të rëndësishëm që është ai i çuarjes parë të këtyre reformave, është një punë e përditshme që ne e bëjmë jo vetëm në teren, po edhe në punët e angazhimet tona në komisione apo në jetën parlamentare. Kështu që në këtë kuadër Partia Socialiste është një makineri elektorale që nuk ndalon ndonjërs të pushuari. Ne vazhdojmë të jemi në të njëjtin ritëm pune, pothuajse fushat elektorale gjatë gjithë mandatit. Për sa i përket takimit me diasporën patjetër, sepse jemi dhe në ato kushtet teknike apo afatet limite të një arritje se një marveshje në kuadrë të reformës zjedhore për ta bërë të mundur më në fund votën e emigrantëve shqiptarë të diasporës, dhe kryeministri dhe Partia Socialiste ka treguar në të gjitha mënyrat, në të gjitha format, dispozitën e gatishmërinë e tyre që ta bëjnë të mundur këtë, më në fund këtë pjesëmarje të emigrantëve, pjesëmarje aktive në votën shqiptare. Se sa kjo do të arrihet, shpresojmë shumë që kjo të arrihet, nuk besoj që ditën e djeshme zoti Rama artikuloi dhe faktin në fakt që do gjithmonë që tjetër thotë dhe tjetër bën. Artikuloi zoti Rama që vota mund të jetë edhe pa kosto ekonomike, ndërkohë që shpeshherë janë artikuluar nga 20 deri në 80 euro për një votë, pra kostoja e postës, ndërkohë paktën në artikulimin e djeshëm tha që mund të jetë falas, po punohet që ajo të bëhet falas. Mund themi një gjetje elektorale ti për ta konvertuar këtë lloj koste ekonomike që nuk do të jetë për ta kthyer në votë të këtyre emigrantëve për Partinë Socialiste? Shiko, më shumë se sa një gjetje elektorale, këtë le ta quajmë një gjetje që diaspora shqiptare të jepet mundësia për të zgjedhur në fushatën elektorale shqiptare. Pavarësisht nëse ata në shumicë do të jenë ata që do të zgjedhin Partinë Socialiste sepse kanë treguar në fakt që ndajnë vizionin dhe të njëjtin rrugë me Partinë Socialiste kryeministin Rama, po qoftë edhe për ata që e mendojnë ndryshe. Kështu që kjo nuk është më shumë një qasje elektorale sesa një qasje patriotike ose gjithë përfshirëse për ta bërë të mundur më në fund edhe votën e diasporës vendimtare në zgjedhjet në Shqipëri. Për sa i përket asaj që that pak më parë protestës, nuk e di, protestës është fjalë çike madhe në fakt për atë që u pa aty, un pas
dy lloj mundimesh për të bërë protest, që ishte ai një grupi njerëzish të mesa duket i thart ish lideri të Partisë Demokratike Sali Berisha që ashtu sikurse Nuri Beu në koncert 1936 me grupin e tij të Çingije dhe po mundoheshin të krijonin një situatë ku të pengonin mitingun e madh, kuptim plot, optimist dhe aq të bukur të emigrantëve shqiptar me kryeministrin e tyre. Megjithatë, ja arriti aq sa të si arriti dhe koncerti i Çingijeve të Nuri Beu në fakt. Ndërsa për sa i përket qarqeve nacionaliste greke, është për të ardhur keq që ka njerëz në një vend të Bashkimit Evropian që vazhdojnë të ushqejnë mendësitë e kaluara për të qenë pengë të kaluarës së tyre të ndryshkur. Po ky është problemi tyre, nëse ata mendojnë se një Shqipëri e fortë dhe një Shqipëri e bashkuar është pak më shumë se sa një fqinj normal, ky është problemi tyre. Shqipëria ka zgjedhur rrugën e saj dhe është një rrugë pak thimpas, që është ai i zënjes së vendit që meriton me dinjitet të plot në Bashkimin Evropian. Pastaj nëse dikë e gëzon kjo arritje apo e idhron, kjo është punë për të. Na bëhet qefi për ata që e gëzon dhe le të lëmë në vetminë e tyre ata që idhrohen. Zoti Metaj, ndërkohë mund të themi se edhe provokoi deri diku me përdorimin e termit vorio e pirë, gjatë fjalës së tij, rikthimi disa herë apo artikulimi disa herë të njëjtës fjalë për të ishte një shashk për provokime? Shashk tani provokimet në kuptimin letrar të fjalës apo dhe në kuptimin politik të fjalës janë pjesë e retorikës së kryeministit Rama, po shashkat jo. Kështu që mund të quhet shashk, nësa dikush e merr për provokim, është edhe një punë për të. Kryeministri Rama foli hapur me fjalë të sinqerta, me bashk adetarët e tij, që siç e tha dhe ai pavarësisht në vendin ku ndodhe, mund të quajnë atë vend po aq shpinën e tyre sa kurse sikurse edhe qytetarët e atij vendit. Kështu që ishte një dialog i sinqert, i hapur, nëse dikush e merr për provokim apo do të shikoj të tjera insinuata apo mendime hije ta themi në ato çfarë u tha aty, ky është problemi i tyre, tregojnë që në kokë vazhdojnë të kenë fantazmat e të kaluarës. Zoti Metaj, të lutem do ta ndërpresim se bashku bisedën pasti nga ambientet e SPAK, po del zonja Monika Kryemadhi në një dalje për gazetarët për media. Të ndjekim. Unë jam një individ, aq më shumë në një politikane, që vendos të përballem me edhe me padrejtësitë që bëhen. Sigurisht që unë po bëj komplet të mbrojtjen time ligjore për sa i përket pretendimeve që kanë ngritur SPAK-u ndaj meje. Kam konstatuar dhe kam evidentuar një sër shkeljesh të ligjore të konsumuara nga organi akuzës, pa tjetër që këto do të kundështohen me fakte, me provat, me argumentat, që do t'ju vërtetojnë shqiptarve të kundërtën e asaj çfarë shkruhet, normalisht edhe ju do t'njeheni me to dhe do t'njeheni me të vërtetat e Monika Këmbësores dhe të satelitve të Shqipërisë. Kështu që duroni dhe do t'informoheni për të gjitha, sepse dhe kjo është një proces i cili kërkon atë sistemin e vetë të zbatimit të gjërave, dhe në fund fundit edhe për të treguar se sa i vërtet është i gjithë procesi dhe se sa real dhe se sa qëndrojnë faktet. Po pa tjetër që kam. Po fia që e zbret në tokë. Pa tjetër fia që zbres në tokë jam unë Monika Këmbësoria, që unë me këmë në tokë. Keni mundur të komunikoni me Zotin Meta? Jo, nuk komunikoj, zero me Zotin Meta. Faleminderit. Ishte kjo fjalë e zonjës Kryemadhi më njëherë pas daljes nga ambientet e SPAK, ku ka patur detyrimin e paraqitjes dhe takimin me oficerët gjyqësor. Ndërkohë e risjellim edhe njëherë në diskutim, në bisedë, deputetin e Partisë Socialiste zotin Ilir Metaj. Ndjes për ndërprerjen, po flisnim për zotin Rama në këtë takim në diasporë. Sa i përket fjalës së tij dhe provokimeve që po artikuloje, mendon se po
e zgjodhi këtë lloj, mund të themi këtë lloj takimin të dytin e radhë në Selanik, edhe për të rregulluar paksa marrëdhëniet me Greqinë, që rikuptojmë se kanë qenë të tensionuara her pas here, të ftohta në një lloj krize dhe gjeti momentin në një kohë që edhe vota e diasporës për të marrëdhëniet mes dy vendeve i duhet vota e diasporës nga ky kontingjent i madh shqiptarësh që jeton atje. Shiko, ky ishte takimi i dytë, kështu që nuk besoj se ka qenë në kuadrin e asaj të situatës elektorale apo të votës që bëhet aty, sepse në fakt qasja e Shqipërisë, e kësaj qeverie me kryeministrin Rama ka qenë e njëtrajtshme, ka qenë ajo e dorës së shtrirë, e dialogut, e transparencës dhe e fqinjësisë së mirë, jo vetëm me Greqinë, po me këdo nga vendet që ndodhet në kufirin shqiptar apo dhe më ngjerë. Kështu që ka qenë një sjellje që është në vizionin e qeverisë shqiptare, që Shqipëria tashmë është një faktor i rëndësishëm stabiliteti dhe mbështetje, jo vetëm në rajon, po edhe në geopolitikën më gjerë. Kështu që nuk besoj se ka qenë ndikuar nga kjo situatë, po është ajo që Shqipëria vazhdon të shprej dorën e shtrirë për të patur një marrëdhënie sa më të mira me fqinjin, pavarësisht hijeve që mund të ketë në kokë apo pengjeve që mund të kenë nga i kaluar qarqe të ndryshme që në fund fundit janë minorancë, qoftë edhe në Greqi. Zoti Metaj, ndonë se jemi në këtë komunikim direkt dhe nuk e di nëse patë mundësi që ta ndjekësh fjallën e zonjës Kremadhi para ambienteve të SPAK në dajen për gazetarët që tha që unë do e presë Ramën me këmë në tokë, ndërko vete në cilësoj si Monika Këmsorja. Keni një koment dhe këtë lë reagimi që pati zonja Kremadhi vetëm pak sekonda më parë? Jo, nuk kam asnjë koment për zonën Kryemadhi. Ka mjaft halle të tjera të mëdha, nuk ka nevojë të marrë dhe komentet tona. Në një kohë që citoi edhe zotin Rama që e presta me këmbë në tokë, pak këtu kështu ishte artikulimi i saj në këtë dalje. Është një situatë sigurisht jo aq për të komentuar ndaj zonjës Kryemadhi apo ndaj vizionit politik që ajo përfaqëson, po ka një çështje të hapur me drejtësinë shqiptare, kështu që në një farë mënyrë mund të mirë kuptohen edhe deklaratat alucinante. E gjartë për të rikthyer sërish vëmendjen tek çështja që po diskutonim. Zoti Rama do të ketë një takim tjetër në Londër, në fakt edhe të anulluar. Ky takim, ky vazhdim takimeve të zotit Rama me diasporën është aq shumë e nevojshme, ndonse ka edhe kosto të mëdha ekonomike, kur jemi në prag të fushatës elektorale, pra aq shumë e do kontingjentin atje të flasë, të jetë më afër për të parë edhe psikologjinë e tyre në takimin me to, që nesër të konvertohet edhe në bisedimi, afrimi me ta dhe besimi që mund t'i krijoj të konvertohet në votë? Mos e shikoni kaq ngushtë sepse nuk është as pak e tillë. Takimi që kryeministri Rama po bën me shqiptarët nuk është një takim normal rutinor elektoral. Siç e thashë edhe më para, është takim mbi të gjitha e një shqiptari si shqiptarët e tjerë që ndajnë të njëjtat sakrifica, ndajnë të njëjtat ëndra për të ardhmen e Shqipërisë. Kështu që ai ishte aty më në fund në një situat apo në një kohezion të tillë që u jep mundësinë më në fund, ose të paktën po afrohet u japi mundësinë shqiptarëve që ata të bëjnë pjesë aktive e përzgjedhjes së rrugës së Shqipërisë, të bëjnë, të marrin rolin e tyre aktiv në këtë vizion të qeverisë socialiste të kryeministit Rama, që në fund fundit ka marrë një mbështetje të plot për suksesin që ka arritur në çuarjen para të reformeve dhe në ecjen para në realizimin apo në plotësimin e kapitujve që në fund do na integrojnë në të bëjnë të realizuar ëndrën e kaqërshme të shqiptarëve që është ai integrimit në Bashkimin Evropian. Kështu që është më shumë një takim, siç e thash, zemrash, është një takim që takim zemrash në fakt që cilësove se unë e shoh ngushtë si gazetare, por në fakt ka kosto të madhe ekonomike ky lloj takimi që organizon kontingjentin që merr me vete, salla, fluturimet. Pra, nuk është një takim siç mund të ndodhë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, një takim me elektoratin në një qytet që edhe ajo ka kosto, por në krahasim me këto takime që po bën me diasporën ka një diferencë të madhe.
Nuk besoj se mendoni ju që kryeministri e merrte diasporën me vete në avion për ta çuar në sallën ku bën takimin. Diaspora, jo diasporën, grupin e punës, por që çdo gjë konvertohet në para. Diskutoni, po pra po. Grupi i punës konvertohet në para. Do të thënë, nuk e di, ju e shikoni gazetare, po e shikoni nga ana ekonomike çështjen. Kam idenë që duhet ta shikoni pak më shumë nga ana e zave duke qenë gazetare, po dhe nga ana ekonomike nuk konvertohet me integrimi në bashkinë evropiane apo mundësia e dialogut me diasporën dhe pjesëmarrjes së tyre aktive në këtë rrugë që Shqipëria ka vendosur, sepse pastaj ju thoni shpenzimet më dha, po në fakt të flasim pak më trosh apo më në detaje, sepse shpenzimet në ekonomi janë shifra dhe nuk e di nëse ju keni parasysh në një shifër ose keni ndonjë shifër. Po nëse quani shpenzimet të mëdha një avion me 10 veta që shkon për të bërë takimin e madh me diasporët kudo që ata ndodhen, nuk më duket se është në një gjë që ja vlen për të diskutuar apo për të zënë gojë, aq më tepër në kuadër të objektivit madhor ku shkohet për të arritur një qëllim, që është ai i afrimit të shqiptarëve me Shqipërinë, jo vetëm fizikisht. Ne deri më sot i kemi parë emigrantët thjesht si remitanca që futen në ekonominë shqiptare, po më në fund është mundësia për t'i parë shqiptarët dhe të marrin rol aktiv në vendosjen e të ardhmes së Shqipërisë. Kjo që kjo është një hap mjaft i rëndësishëm, mjaft i gjerë në kuptim, sepse është një gur themeli në të ardhmen e Shqipërisë. Diaspora ka mundësinë të vendosë gurin e saj të themelit në rrugën e të ardhmes së Shqipërisë. Kjo që kjo është shumë e gjerë se sa qoftë edhe shpenzimet e një avioni me 10 veta për të bërë një takim në kuadrë të këti qëllimi. E qartë, ndërkohë edhe një detaj të fundit, me gjënë se ditën e sot me kjo e hënë, të gjithë deputetët i kam, themi, të alokuar në kryesinë e kuvendit aty ku përmbajnë disa nga komisionet parlamentare. Janë shoqëruar me debatet pak të në komisionet ku ti ke marrë pjesë? Jo, sot nuk ka patur debatet, ta themi, sepse opozita vazhdon të mos jetë e pranishme në komisionet parlamentare. Normalisht duhet të ishte pjesëmarrëse të paktën të komisioni hetimor për shëndetësinë që ajo e ka kërkuar vetë, dhe madje me një këmbgulje mjaft të madhe të kryetares e komisionit zonjë Zvokshi, edhe erë të fundit ku pati një sjellje edhe jashtë etikës me shkulje mikrofoni, me përdorje fjalori jo aq etik ose jo aq brenda rregullave të funksionimit të komisionit parlamentar. U arrit dhe u toleruaj që të shtyhej dhe me dy javë të tjera komisioni hetimor i shëndetësisë, në një kohë që sot për shembull zonja Vokshi nuk erdhi në komisionin hetimor të shëndetësisë sepse këtë javë nuk do të jetë në Shqipëri. Ka shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndjekur situatën e zgjedhjeve atje. E qartë. Dhe me që më thonë mua në fakt, gjithë vëmendja e medjave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është më tek dyshja Harris Trump, po është tek dyshja Vokshi Berisha, sepse më thonë që ka shkuar atje për kuar ngritja një komisioni hetimor për shpallin. Ironi kjo në fakt, po meqense më citove zotin Berisha, unë po të falenderoj që ishe me ne për këtë analizë që bëri ditën e sotme dhe vëmendjen do ta kalojmë tashmë tek zoti Berisha në konferencën e tij për mediat që po bën me gazetarët. Vetëm ndjekim tani. Setun vit të fundit në Shqipëri nuk shkelte kam njeriu. Pa çka se Shqipërinë e vizitoj, njëshi botës, njëri u më rëndësishëm i planetit, pa çka se vetëm pak muaj para zgjedhjeve, mbajti një fjalim historik në parlament Hillary Clinton, dhe e takoj dhe e dirame. Po ky beson gënjeshtrat e ti. Rajt dhe forma më rënd e degradimit moral të njeriut është kur ai fillon të besoj gënjeshtrat e ti. Në qofë se këthejemi pak më tutje, i ullur në podcast në ti me një ministre për karshi, i thoshte se sot u operova dhe të nesmën
në kundërshtim me shkencën dola se duhet prisja Erdoganin, se vinte miku nga Turqia. Miku nga Turqia erdhi me datën 8 tetor, ky operua me datën 3. Dhe të njëjtën mashtrim, përsëriste në studio me pensionistat. Pra, ju lutem, sa herë që e keni e shifni, mos ignoroni faktin se ai beson gënjeshtrat e tij. Partia Demokratike shumë shpejt do të caktoj, ka filluar punën me emigracionin, po punon dhe shpejt do të caktoj personat që do merren me këtë me zgjedhjet e tyre, po lufton fort kudo ka rregulloria që u miratuar është një rregullore shumë në përputhje me standardet që ne pëlqejmë për votimin e tyre, ne do bëjmë gjithçka për konkretizimin më të mirë të mundshëm të votës të drejtës kushtetuese të shqiptarëve, votimit tyre. Do bëj pyetjen pak më drejt për drejt. Është Josefina Topalli i shkurë parlamentarja që mund ta drejtojë diasporën për Partinë Demokratike? Sa po të caktohet personi, do t'i bëhet publik medjave. Zoti Berisha, Marie Glen Kume nga MCN. Për të ndalur pak sërish tek buxheti për 2025-ën, ju nuk, Partia Demokratike nuk mori pjesë sot në komisione ku ka nisur diskutimi për buxhetin. Ndërkohë, a do të depozitoni amendamente për kace? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë është po për çështjen e pensioneve. Kemi parë kryeministrin në disa dalje që me sa duket ju a vë fajin bizneseve se nuk paguajnë mjaftueshëm taksa. Dhe në ato panelet që ka prezantuar nismat e tij, ka pasur edhe ministrin e brendshëm për ku lajmëronte edhe një operacion ose aksion më tepër për mbledhjen e taksave. Si i shikoni këto të dyja? Spari, të fajsosh biznismenët në një kohë kur kontributet janë rritur, sepse kontributet në sigurimet shoqërore janë rritur. Fondi nga buxheti për këto është zvogluar. Së dyti, të fajsosh bizneset në një kohë kur buxheti. Ishte fjala e Zotit Berisha, ndërkohë do të shkojmë sërish në SPAK me kolegun Enin Ferhati sa i përket, më themi, daljes për media dhe artikulimit të zonjës Kryemadhi. Eni, të përshëndes. Që mund të themi për këtë takim dhe këtë paraqitje të SPAK të zonjës Kryemadhi dhe daljen që pati për mediat? Po. Në fakt ka qenë një moment procedural i paraqitjes së zonjës Kryemadhi në prokurorinë e posaçme në zbatim të vendimit të gjykatës detyrim paraqitje. Zonja Kryemadhi duhet paraqitet një herë në muaj ose e thënë ndryshe të hënën e parë të çdo muaji në orën 12. Zonja Kryemadhi ka mbajtur edhe një deklaratë të shkurtër për mediat ku është shprehur se ai do të ndjekë të gjithë rrugën ligjore për të vërtetuar sipas saj pafajsim, por edhe abuzimin e prokurorisë së posaçme, që ajo e cilëson në lidhje me akuzat që kanë ngritur ndaj zonjës Kryemadhi, por dhe ndaj ish bashkëshortit të saj, Ilir Meta. Aktualisht, pranë prokurorisë së posaçme, është paraqitur në zbatim të vendimit gjykatës, edhe shtetasja Ema Çoku, e cila si pas prokurorisë së posaçme është lidhje e ngushtë shoqërore dhe familjare e Monika Kryemadhi dhe Ilir Metës, dhe një shtetase e cila akuzohet për pastrim parash, pasi si pas prokurorisë së posaçme, Ema Çoku, ka ndihmuar pikërisht çiftin Meta Kryemadhi në fshehjen e pasurisë, por dhe në disa episode sa i takon pastrimit të parave siç dyshon prokuroria e posaçme. Po në zbatim të vendimit të gjykatës, pritet paraqitet pranë prokurorisë së posaçme edhe ish kreu i AKE Piero Gjigjo rreth orës 13, ku fakt ashtu si zonja Kryemadhi dhe këta dy personat e tjerë të lidhur në këtë dosje duhet të paraqiten si persona nën hetim, një herë në muaj pranë prokurorisë së posaçme.
Ndërkohë në ditën e sotme vetëm pak më parë janë paraqitur në ambientet e SPAK-e dhe zoti Aslan Doxhani nga Partia Demokratike dhe ish deputeti socialist Arben Cuko. Ç'mund të themi më tepër këtë detaje? Po nis nga ky i fundit, zoti Çoku ka qenë në cilësinë e personit që ka DNI për hetimet që tashmë prokuria e posaçme po zhvillon për dosjen 21 janari. Zoti Çoku ka qëndruar për rreth 60 minuta në prokurorinë e posaçme në cilësinë e ish deputetit të Partisë Socialiste, ku ka dhënë shpjegime sa i takon demonstratës me katër të vrarë 21 janar 2011 në dalje të prokurorisë së posaçme. Zoti Çoku, i cili më herët ka mbajtur edhe detyrën e ish drejtorit përgjithshëm të burgjeve, u shpre se ishte si person në DNI dhe se si pas ti kjo është ngjarje e rënd me katër të vrarë cila nuk mund të mbetet në harres. Kujtoj këtu që më herët janë pyetur edhe deputet të tjerë, ish deputet të tjerë të Partisë Socialiste si Sajmir Tahiri dhe Gjemal Qefalia, ndërkohë që në kuadër të rihetimeve po themi të dosjes 21 janari pas vendimit të gjykatës së lartë që urdhëroi SPAK-un që ta hetoj këtë çështje, më herët janë pyetur edhe dy drejtorët e lartë të policisë së kohës, ish drejtori i përgjithshëm Isni Burgaj, por dhe nën drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në atë kohë, Agron Kuliçaj, ndërkohë që tashmë mbetet për të parë se kush do të jetë rradha e personave që do të paraqiten për të dhënë shpjegime dhe deklarime në SPAK në kuadër të hetimit të dosjes 21 janari, e cila në fakt u risoll në vëmendje dhe u kallëzua në SPAK fillimisht, më pas në gjykatën e lartë, e cila u shpreh për kompetencën nga familja e të ndjerit Aleks Nika, vrasja e cilit ka mbetur ende e pasbardhur. Ndërkohë jeni edhe një detaj tjetër sa i përket ish ministrit Ilir Beqaj, që ka bërë rekurs në gjykatën e lartë për masën e sigurisë arrest me burg vendosur ndaj tij nga gjykata e shkallës së parë. Jo, në fakt, zoti Beqaj ka ankimuar vendimin e lënë në fuqi nga gjykata e posaçme e apelit, atë të masës sigurisë arrest me burg, duke u drejtuar me një rekurs gjykatës së lartë, ku kërkon që të ketë një zbutje dhe një masë më të lehtë sigurie, bëhet fjalë tu për dosjen e për masën e sigurisë të vendosur ndaj zotit Beqaj lidhur me dosjen SASPAK apo abuzimin me donacionet e huaja, ku zoti Beqaj u arrestua dhe u vënë pranga me katër korrik të këtij viti. Rekursi është depozituar përmes avokatit të tij Ermal Luzeira, ndërkohë që më herët si në shkallën e parë ashtu edhe në apel zoti Beqa, ish ministri i shëndetësisë, i cili gjithashtu është personën e tim për dosjen e abuzimit me koncesionin e sterilizimit, ka ofruar dhe garanci pasurore për të vendosur një masë më të butë sigurie, por që është refuzuar si nga shkalla e parë ashtu edhe nga apeli, të cilat kanë konfirmuar masën e sigurisë arrest me burg. Tashmë mbetet për të parë se kur gjykata e lartë do të caktojë një datë për të shqyrtuar kërkesën e ish zyrtarit të lartë Ilir Beqaj, i cili prej disa muajsh mbahet në qeli, ndërkohë që nga ana tjetër vetëm pak ditë më parë SPAK sekuestroi një apartament të dyshuar se është fshehur nga zoti Beqaj, një apartament që ndodhet në zonën e Lungomares në qytetin e Vlorës, ku zoti Beqaj në fakt e ka përdorur sipas prokurorisë këtë apartament, megjithse nuk ka rezultuar në emër të tij apo familjarëve të tij, por nga ana tjetër SPAK thotë që zoti Beqaj ka investuar miliona lek për arredimin e këtij apartamenti dhe dyshon se është fshehur pikërisht nga zoti Beqaj, ndërkohë që lidhur me dosjen sa SPAK, me masa të tjera sigurie, janë dhe disa persona të tjerë si bashkëpunëtori i ngushtë i zotit Beqajt në këtë dosje, Ermal Kurturaj, por dhe biznesmen të cilët kanë përfituar si pas prokurorisë së posaçme nga abuzimi me fondet e donacioneve të huaja. Ndërkohë, sot tani në GKK është zhvilluar edhe seanca paraprake për çështjen Buka ndaj zëvendës kryeministrit Ahmetaj. Kemi detaje? Në fakt, seanca radhës, ku ka qenë i pranishëm avokati i ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, ka qenë i pranishëm avokati Enrik Ligori, ndërkohë që si përfaqësues i SPAK, ka qenë prokurori i kësaj çështje, prokurori Elvin Gogaj, ku gjyqtari Erion Çela ka vendosur që do të shprehet në datën 18 nëntor nëse kjo çështje do të kalojë apo jo për gjykim. Avokatët e zotit Ahmetaj kanë kërkuar që kjo çështje të pushohet, duke i kërkuar gjyqtarit seancës paraprake që të pushoj këtë çështje, pasi nuk ka prova apo indicie apo të dhëna nga prokuroria e posaçme që Arben Ahmetaj të ketë shpërdoruar detyrën lidhur me privatizimin e ish fabrikës së Bukës, ndërkohë që nga ana tjetër prokurori Elvin Goga i ka kërkuar gjyqtarit që të kalojë këtë çështje për gjykim. Mbrojtja kryesisht është
fokusuar tek një vendim i kolegjit gjykatës së lartë, kolegjit administrativ, i cili sipas tyre nuk ka marrë parasysh vendimin që ka gjykata e lartë nga prokuroria e posaçme, por nga ana tjetër organi i akuzës ka mbajtur një qendrim tjetër duke i kërkuar gjykatës që të kalojë këtë çështje pikërisht për gjykim dhe nga ana tjetër SPAK pretendon edhe për një dëm ekonomik të konsiderueshëm. Kujtoj këtu që zoti Beqa në fakt ndodhet në arati prej korrikut të vitit 2023, pasi për të ka dhe një urdhër ndërkombëtar për vepra më të rënda penale, duke nisur nga korrupsioni dhe pastrimi i parave lidhur me inceneratorin e Elbasanit. Në momentin në fakt nga prokuroria e posaçme po del deputeti demokrat Aslan Doxhani, i cili ka qëndruar në prokurinë e posaçme për rreth 1 orë 50 minuta. Kjo nuk është hera e parë që zoti Doxhani ka qenë i pranishëm në SPAK dhe ne do të tentojmë që të marrim dhe një reagim. Zoti Doxhani, për çfarë ishte sot në prokurinë e posaçme? Avash se do flas. Po bëjmë gati. Qet. Avash, avash se do flas. Do flas, unë nuk iki më, do flas. Avash, avash, avash. A dalim pak më ne? Ku doni ju, mërda, nuk iki, unë flas pa merak, sa doni ju, vetëm se do flas unë dhe në fund bëni pytje. Se në qosëm dërhyni, pastaj do t'alo krejt. Shka gjomë live, njerëz jemi edhe flasim, po. Zoti Doxhani, për çfarë ishit? Do prit vije Danila, se parë Danila nuk flas, po. Është deputeti i Partisë Demokratike Zoti Aslan Doxhani, menjëherë pas daljes ambienteve të SPAK. Do flas dhe pyetjet do mi bëni. Pasi është thirrur për çështjen e 21 janarit. Atëherë se do ta lidh edhe me ngjarjen e djeshme në Shkodër. Ju e dëgjua dje që u vra vdiqja dhe bashkimi bashkëshorti i Flutrës, e cila po shkonte tek tokat e saj duke lënë 3 fëmijë jetim në mëshirë të fatit. Po bashkë me këtë vdiqin edhe dy të ri, njëri 21 vjeç pa dal, 23 vjeç, 21 pa dal akoma në jetë, nërsa tjetëri la 2 fëmijë. Dhe dira ma në vend që të sul policin ndaj krimit, ai po sul jo vetëm policin, por edhe strukturat e tjera të shtetit, apo edhe të grupeve, apo të individve të lidhur me të, ndaj deputetve të opozitës. Jo vetëm ndaj deputetve të opozitës, por e dirama edhe ndaj medjes që mund tjetë kritike, bën gjithçka për të mbyllur gojen. Dhe unë jam pikrisht tek SPAK-u për një denancim që kam bërë, që nuk kam pranuar të hesht në lidhje me grabitjen e pronës publike në Tiranë. Konkretisht, bëhet fjalë për një pronë publike ja këtu, sa kalon rrugën, ku unë edhe banoj, është një pallat i ndërtuar në vitin 2006, dhe ndërtuesi, zaptuesi, në vend që të legalizon të pallatin për 20 vite, qilët i la banorët pa e legalizuar, ka zaptuar një pronë, dhe ka legalizuar në mënyrë të kundralishme ish kopshtin publik numër 33, bashkë me 210 metër katëror tokë. Po jo vetëm kaq, ky zaptus na ka zaptuar edhe pjesën tjetër shërbyset pallatit që ishte planifikuar për lulifte. Dhe sot nënat me fëmijë, pensionistët nuk mund të dalin përpara pallatit sepse ky zaptusi e përdor për parking privat që 20 vite dhe fiton nga parkingu privat. Falni. Ky zaptus përveç që se ka zaptuar pronën publike, ne si banor ju drejtuam me kallëzim penal SPAK-ut. Kemi bërë ankesa në prokurori, kemi bërë ankesa të kryetari bashkisë, po gjithë banorët e pallatit. Kjo tokë që është zaptuar, ka qenë tokë me pronar, u është njohur pronarve, po nuk është kthyer sepse do të bëhej kopsht. Dhe pjesa tjetër shërbyse do të bëhej lulishte. Pra, me qenë se ne bëm gjitho ankesa, përveç sa si banor ju drejtuam dhe kadastrës, dhe gjenë rastin ta falenderoj, jo Artan Lame që ishte përpara sepse ishim drejtuar dhe ati, por pasusve ti dhe kadastra vetë mori një vendim dhe anulloj legalizimin sepse ishte bërë në mënyrë të kundralishme duke marë masa disiplinore ndaj punojzve të kadastrës sepse një pronë publike nuk mund të tjetërsohet, është e kundralishme. Me qenë se kadastra mori këtë vendim, ne kishim bu kallëzim dhe kallëzimi SPAK-ut kaloi tek prokuroria e Tiranës.
gjyqtarja nuk e pranoi praktikën që kishte bërë vet kadastra që kishte analuar këtë. Unë në këto kushte gjyqi vazhdon sepse është ankimuar, është në gjykatën e apelit. Në të njëjtën kohë pronarët kanë bërë një padi civile për ta rikthyer tokën në emrin e tyre sepse meqense shteti nuk e do me bon kopsht, nuk mund ta marrë se një që nuk e ka tokë vetën dhe edhe vetë legalizimi ishte bërë në emër të një të moshuari dhe i moshuari ja dhuron atë ditë që del certifikata djalit të këtij mashtruesit që punon doganën e Tiranës. Atëherë meqense nuk e pranoi këtë vendim që kadastra anulloi legalizimin dhe kufizoi pronën për 99 vite, un kam kontaktuar me ministrin e brendshëm, me kryetarin e bashkisë dhe me vet Edi Ramën kam komunikuar edhe me letra dhe me mesazhe. Dhe i kam kërkuar ndim, i kam thënë, hajde mor zotëri, sepse siç ndodh tek ne tek pallati jon, ndodh në gjithë Tiranën. Janë marrë hapësirat publike, lulishtet e janë bërë parkinge. Dhe ka ardhur vet ministri i brendshëm ta u lënë balla aty dhe tha ke drejt thirrje edhe një kryetar që ishte i krimit ekonomik, do ta ndjekim, do ta ndjekim. Çfarë mora vesh tani, sepse e lidha me fillimin. Çfarë mora vesh që ky mashtruesi që ka zaptuar pronën tonë publike qytetarëve, jo timen se unë jam deputet, nuk mund ta uli kokën edhe tiki kur është një veprim kundërligjshëm dhe kur banditat të zonë derën e pallatit. Çfarë bën ky? Ky paska një kushërit deputet. Dhe Edi Rama, Merion Velin, e organizojnë kurthin, i qojnë në përmet ti deputetit këti mashtrusit, edhe thotë boni kalzim aslanit për pasurin. Spaku nuk është kloni. Kloni për ju gazetarë që si njifni, ka qenë një gardë që kufizon të Sanile Edi, pra ndanë të Shqiprin me vendet e tjera fqinje, dhe po të kaloje klonin të vritëshin. Spaku është një strukturë që do të hetojë. Dhe ka për të tyrë çdo kallëzim që vjen. Dhe ky mashtruesin bashkëpunim me Edi Ramën dhe Rion Velin e kanë organizuar për të bërë kallëzim për pasurinë dhe Spaku është duke hetuar për pasurinë për shtëpinë time, për shtëpinë, një shtëpinë 100 metra katror që kam këtu, për të cilën kam 20 vjet që jetoj me tre kalamaj aty. Pra, po, këtë, pra për këtë, pra organizimin. Çfarë deklaruat ju javën e kaluar për 21 janar? S'kam fjalë. Jo, nuk jam thirrur. Qofse thirrem do të vi. S'ka problem, s'kam qenë. Keni qenë ju në protest? Po, kam qenë në sinjenar, po. Emri juaj përmendet. Prisin të thriteni, ju kanë njoftuar. Qofse vi do nëse më thrasin do të vi se kam hanger edhe gur në shtëpinë atë ditë dhe më duket se akoma më në shtëpinë. Faleminderit. Shtëpinë që kam këtu në 100 metra katror shtëpi me shtëpinë e kam marr 2006 në zotëri dhe jetoj që në 2006, por thash edhe një herë, këta kanë drejt, unë s'kam asgjë, me Spakun, këto duhet hetojnë. I thash me Iliran Çela. Kjo është turshi Edi Rama, Iliran Çela, djali i tij, ai Iliran e ka bërë kallëzimin pra. Po doni hajde me mua shkojmë tani dhe se më fal se harrova diçka tjetër. Erion Velia, megjithëse un kam komunikuar disa herë tjetër, ja ka shtruar, ja ka bërë me pllaka pronën e atij sepse me letra e ka akoma derisa t'ia kthin nga. Pra e ka shtruar me paret tona që edhe ai e frizon për parking. Ja personi që ju ka dhuar si e ka emrin dhe një. E thash për Iliran Çela. Sa pisi nga ky hetim, nga ky vetim. Un pres drejtësi, pres zbatim procedurave të ligjit dhe thash edhe një herë, Spaku nuk është kloni, e kanë për detyrë. Çdo kallëzim që vjen do ta hetoj. Faleminderit ju. Ishte deputeti i Partisë Demokratike Aslan Doxhani në këtë deklaratë për mediat pas daljes nga ambientet e SPAK, ndërkohë falenderoj dhe kolegun Enin Ferhati për gjitha detajet dhe çështjet e fundit që lidhen me drejtsinë dhe me SPAK. Ndërkohë Sara Demushi nuk e din mendimin e regjisës se e kam në linjë për detajet të reja që vijnë nga dosja apo nga një masakra e Shkodrës ku pati 4 viktima. Sara, të përshëndes, kemi detajet e tjera? Të përshëndes, detajet e reja në fakt tashmë janë zbardhur sa i përket atentatit të ndodhur 6 ditë më parë në Shkodër, ku tashmë edhe bilanci i kësaj ngjarje të rëndë është thelluar duke shkuar në 4 viktima. Sa i përket detajeve të reja, kanë të bëjnë pikërisht me automjetin të cilët kanë përdorur edhe atentatorët e këtij atentati, po ashtu nga ana tjetër edhe sa i përket verifikimeve të cilat janë duke u bërë nga ana e policisë për personin e tretë i cili dyshohet se ndodhej në automjetin me Hamzalit
Gjasin dhe Bushatin. Sa i përket automjetit, nuk e di nëse edhe regjia na ndihmon në këto momente me pamje të drejtë për drejta, sa i përket këtij automjeti, bëhet fjalë pikërisht me mjetin me targ AB445MC, i cili në fakt rezulton që është i vjedhur më 17 prill në qytetin Bregdetar në Durrës dhe më pas është marrë dhe nuk dihet ende nëse kemi të bëjmë me personat të cilët e kanë vjedhur këtë automjet, nëse janë të njëjtit personat të cilët kanë kryer edhe atentatin e mbasdites 30 tetorit. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket kujtojmë se mjeti tip Range Rover në fakt u gjet në fshatin në zonën e Grudës, por ajo çfarë ngre dyshimet nga ana uniformave blu dhe grupit hetimor i cili është duke ndjekur këtë çështje, dyshohet se fillimisht është përdorur acid dhe më pas është i është vënë flaka në mënyrë që të shkrumbohej, pasi pikërisht qëllimi i përdorimit të acidit të bën që të mos lër asnjë gjurm sa i përket mjeteve identifikuese, elementeve identifikuese të mjetit, si për shembull numri i shasisë, pasi grupi hetimor ka gjetur vështirësi për të rënë, për të bërë të mundur identifikimin, por jo vetëm të numrit të shasisë, por edhe të elementeve të tjerë, të cilët do të orientonin edhe policinë për të rënë në gjurmët më pas të autorëve, të cilët dyshohet në fakt se kemi të bëjmë me tre ekzekutorë të kësaj ngjarje. Dy persona kanë qenë në rolin e ekzekutorëve, ndërsa një person tjetër ka pasur rolin e drejtuesit të mjetit, por nga ana tjetër për shkak edhe të lëvizjes që ato kanë bërë nga vendi i ngjarjes, pra në Dobraç në drejtim të në drejtim të zonës së Grudës, dyshohet se më pas janë ndihmuar nga persona të tjerë për të bërë i mundur edhe largimi i tyre. Në fakt, dy ditë më parë ka qenë pikërisht pas verifikimeve dyshohet se policia tashmë ka shpallur në kërkim dy persona lidhur me ekzekutimin mafioz në Dobraç të Shkodrës më 30 tetor, bëhet fjalë pikërisht për Izmir Sakicën dhe Samuel Troshanin, pasi janë dy persona të cilat policia ngre dyshime se mund të jenë edhe autorët e atentatit të Dobraçit. Në fakt, Sakica dhe Troshani nuk janë emrat panjohur për drejtësinë, pasi në fakt ata rezultonin të shpallur në kërkim edhe për një ngjarje të pak kohëve më parë, më konkretisht bëhet fjalë për një ngjarje në gusht të këtij viti, ku në Bushat të Shkodrës dyshohet se ka pasur një shkëmbim zjarri mes tyre dhe dy vëllezërve Andrea Aleksander Prendi. Për të ndalur më pas tek një tjetër zhvillim sa i përket kësaj ngjarje në Shkodër, do doja të bëja edhe sa i përket personit të tretë identifikimit për cilët policia është duke punuar fort, sa i përket pistës që është ngritur mbi dyshimet që në vendin e ngjarjes apo edhe në automjet të ke qenë Ibrahim Lici, ende nuk ka një konfirmim zyrtar, por policia ka ushtruar të paktën në dy klinika mjekësore në Shkodër, ka ushtruar kontrole pasi dyshohet se pikërisht personi i cili në fakt është zgjeruar përmes një video amatore dhe duket mjaft qartë një person tjetër i cili ndodhet pranë Hamza Licit, por nga ana tjetër edhe lëvizjet apo mënyra se si ai është i tensionuar, dyshohet se edhe ai gjithashtu është përfshirë në këtë atentat dhe ka marrë plagë dhe për shkak të mjekimit që mund të ketë marrë, janë ngritur edhe dyshimet nga ana e grupit hetimor, dyshime të arsyeshme për të shtruar më pas edhe kontrolle ku do të jetë edhe kçyrja e kamerave të sigurisë në mënyrë që të bëjë të zbardh edhe këtë ngjarje, po ashtu pasi që në momentin që është parë ky person, deri në këtë moment nuk ka më informacione se cilat kanë qenë lëvizjet e tij, por në fakt edhe një pamje tjetër të siguruar nga Euronews Albania duket mjaft qartë se ky person ka qëndruar deri në momentin që kanë mbërritur forcat e policisë, por më pas nuk dihet se si ka qenë lëvizja e tij apo itinerarit që kanë ndjekur për të humbur gjurmë nga kjo ngjarje, të paktën deri në këto momente që janë duke kryer hetimet. Bëhet me dije se policia në fakt ka dërguar për ekzaminim në laborator profile biologjike si fije floku, po ashtu nga ana tjetër edhe gjurmë gishti, ku pritet në fakt të bëhet edhe identifikimi shkencërisht më pas për këtë person të tretë. Sa i përket kamerave të sigurisë, tashmë perimetri normalisht është shtrirë më shumë lidhur me këtë ngjarje, teksa më parë policia ka hasur shumë vështirësi konkretisht në zonën e Dobraçit dhe ku ndodhi edhe ngjarja, për shkak se një pjesë e kamerave të cilat ndodheshin në zonë, jo në numër të vogël, pasi bëhej fjalë për një perimetër goxha i kësaj rruge, në fakt ka pasur probleme sa i përket kodimit të tyre.
tyre, edhe pse më herët policia një vit më parë ka kryer një operacion mbarkombëtar duke nisur që nga Shkodra. Në fakt, kujtojmë zonën e Dobraqit, ka qenë një prej zonave ku u bë edhe heqja e kamerave të sigurisë për shkak se pikërisht këta element të botës së krimit dyshohet se ishin personat e cilët kishin vendosur instaluar këto kamera në mënyrë që të kishin nën kontroll çdo lëvizje të kundërshtarëve të tyre, por nga ana tjetër edhe lëvizjet që bënte policia në zona të ndryshme të Shkodrës. Padyshim, perimetri i kërkimeve nga ana e policisë është shtrirë në të gjithë qytetin e Shkodrës, ku janë duke u gjurmuar në fakt lëvizje që ka bërë automjeti tip Range Rover i përdorur nga atentatorët, e po ashtu nga ana tjetër edhe automjetin e cilë ndodhi Hamza Alici dhe Bushati, 32 vjeçari Bushati, por deri në këto momente për gjitha këto që ne diskutuam së bashku, nuk ka një njoftim zyrtar, mbetet për të parë për shkak të hetimeve që vijojnë intensivisht dhe të pritjes së analizave nga laboratoret specifika, po nga ana tjetër edhe për gjurmët të cilat janë gjetur, për tre armët të cilat janë gjetur në makinën që drejtohej nga Hamza Alici, automjeti tip Benz me targa kroate, ku do të kryhet edhe gjithashtu do të jetë policia shkencore e cila do të hedhë më shumë gjurmë, nëse pikërisht kjo armë është përdorur nga ana e Hamza Alicit, po ashtu nga ana tjetër edhe Arlin Bushatit, edhe mbi dyshimet që ka policia për prezencën ose jo të Ibrahim Licit apo të ndonjë personi tjetër për cilin ende nuk ka një identifikim apo një konfirmim nga ana uniformave të blutë të Shkodrës apo edhe policia shtetit. Sara, të falenderoj shumë për gjitha detajet sa i përket masakrës së Shkodrës të pak ditëve më parë. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak çaste në reklama. Jemi rikthyer sërish në studion e Euronews Albania, ku tashmë fokusin do ta zhvendosim tek emigrantët që kapen në detin e Mesdheut dhe vinë në Shqipëri nga qeveria italiane dhe do të mbajnë në kampin e Gjadrit në Veri, ndërkohë ka patur një kontingjent të parë, pati shumë probleme, ato kthyen sërish në Itali në fqinjen, ndërkohë që vetë Giorgia Meloni së bashku me politikën e saj po mundohet të superojë atje edhe drejtësinë sa i përket vendimit të gjykatës së Romës për ta zhbërë këtë vendim dhe për ta konsideruar atë si një shkelje të pastër të drejtave të njeriu. Detajet do t'i diskutojnë në këtë moment se çfarë pritet të ndodhë në fakt në vi me Alban Dacin, politolog, dhe Lionela Bajramin, avokate. Faleminderit që na bashkoheni. Përshëndetje. Alban, po e nis në fakt këtë bisedë me ty sa i përket kontingjentit tjetër që është nisur dhe po bëhet gati pra nga Italia për të mbërritur në kampin e Gjadrit, në një kohë që mesa duket vendimi i gjykatës nuk po përfillet nga qeveria italiane dhe mesa duket misioni dhe marrëveshja mes Meloni dhe Ramës do të vijojë. Nëse do vinë emigranta apo jo nuk e dim, sepse duhet i kapin ura ndërkombëtare para se t'i sjellin, kështu që Ania ushtarake e marinës italiane bën lundrimin e zakonshëm dhe nëse do ketë klandestin ose emigrant që do të kapë në ura dokumentare, do të ketë një tentativë për t'i sjellë në Shqipëri. Nuk mendoj që është një shpërfillje e qeverisë ndaj drejtësisë. Po mendoj që duke qenë që jemi me një vend demokratik ku pushtetet janë të ndara dhe sigurisht që ka edhe një farë ekuilibri dhe kontrolli, ne kemi një qeveri e cila ka një politikë të saktuar në raport me emigrantët që vinë kryesisht nga Afrika e Veriut dhe që zbarkojnë në Itali. Dihet që politika e kësaj qeverie ka qenë për të minimizuar fluksin e emigrantëve që vinë në pligjin italiane, kryesisht nga vende që kanë probleme serioze me drejtat dhe liri themelore të njeriu. Nga ana tjetër, kemi sistemin e drejtësisë italiane, i cili nuk do të bëjë asgjë tjetër, nuk do të bëjë asgjë tjetër, thjesht po zbaton dhe po interpreton ligjin në këtë rast normativat italiane në raport me normativat e direktivat e Bashkimit Evropian, si edhe me vendimet e gjykatës së drejtësisë. Si pas interpretimeve të teknikve të cilët janë marrë në të çështje, por edhe si pas asaj që kuptohet, nuk do ketë asgjë të re, pasi dekreti miratuar nga qeveria italiane, i cili në fakt ka kryuar një listë të vendeve të sigurta si pas politikës dhe qeverisë italiane, si duket bje në kundërshtim me kriteret e vendimet e gjykatës së 4 tetorit
të 4 tetorit të 2024 nga Gjukata Europiane, që ka të bëj me faktin që si pas Gjukatas Europiane nuk ka vënde pjesërisht të sigurta, por ka vënde o të sigurta ose të pasigurta. Madje në mediat italiane kanë shkuar dhe më te aludime sigurisht pjesë intelektuale, shoqëria civile dhe opozita, duke bërë një interpretim më ekstrem, duke marrë si shembull Gjermaninë naziste, e cila ishte një vend i sigurt për gjermanët nazistë, por ishte një vend i pasigurt për hebrejt dhe për ciganët. Pra, unë mendoj që kemi një mur kundër një muri. Politika italiane ka një, qeveria italiane ka një qasje të gabuar në raport me drejtësinë. Kjo gjë që pëndodhë është për të drejtën kushtetuese të klasës së 8, jo për të shkuar më lartë. Të gjitha vendimet e gjykatës europiane, përfshi dhe normativa dhe direktivat europiane, janë të aplikushme, të detirushme për çdo vëndëtar. Prandaj, çdo lloj normative, një vëndi antar i cili nuk është në koherencë, nuk është në harmoni me normativat e bashkimit europian, duhet të dizaplikohet. Është pa e thjesht. Kjo është i gjë që e dinë edhe një në klasën e 6 në Itali. Pra, nuk ka nevojë për të bërë shumë shkencë. E kuptoj vërsësinë që ka Meloni, mendoj që ka zgjedhur rrugën e gabuar. Kemi një tendencë kryesisht të qeverive të demokracive perëndimore që i kundërvijnë drejtësisë. Kjo është për shkak se si po evoluon demokracia dhe informacioni, avokati ai më mirë ndoshta. Nëse më përpara du shkon të prokurori të prova, tani është prova që shkon të prokurori, sepse çdo lloj personi që bën një reat ose një vepër penale, mjafton që ti marrësh celularin dhe gjen diçka brenda. Po, Lionel, të bëjmë pjesë të bisedës edhe Lionel në Albanë, duke kemi kohë që t'i zgjerojmë të gjitha pikat e kësaj çështje që në fakt ka marrë vëmendjen e opinionit publik prej shumë javësh në fakt. Lionela, çfarë po ndodh të paktën me kontingjentin e parë të emigrantëve që janë kthyer në Itali dhe është një kontingjent tjetër ashtu të paktën siç aludohet në media, janë 80 persona meshkuj emigrant që po bëhen gati të zbarkojnë në gjadër? Atëherë, për sa i përket lajmeve që zharkullojnë këtu në Itali, flitet që Ania është, le të themi, po bën rrugën e saj, po bën kontrollet për të parë nëse ka emigrant që janë, le të themi, gati për të çuar në Shqipëri, por me sa di unë dhe nga lajmet të fundit, nuk ka asnjë të dhënë konkrete nëse këta persona janë identifikuar, po sillen, janë në anije, po transportohen, të paktën në mediat italiane nuk është bërë ditur akoma diçka e tillë. Situata që pas dekretit të fundit të qeverisë, dekreto legje që aprovua në datë 21 tetor, është përkejsuar, le themi, sepse përveç vendimit të gjukatës të Romës, i është suar dhe një ordinancë e gjukatës të Bolonjës, përsa i përket një rasti që nuk ishte lidhje me emigrantët që usollën në Shqipëri, por ishte një emigrant me origjinë nga Bangladeshi, i cili kishte bërë një rekurs për një situatë të ngjashme, por këtu në Itali. Dhe gjykata e Bolonjës e gjendur përballë vendimit të gjykatës së Romës, dekretit të ri të aprovuar nga qeveria dhe këtij konfuzioni, le të themi, normativ që kemi mundësinë të shohim në këtë periudhë, i ka kërkuar direkt gjykatës europiane që të japë, le të themi, verdiktin final, të japë vendimin përfundimtar mbi kriteret që duhen aplikuar për sa i përket identifikimit të një vendi si vend i sigurt apo jo i sigurt, edhe për sa i përket hierarkisë normative, sepse është absurde të diskutohet. Por qeveria e Melonit akoma mendon, sepse duke miratuar një dekret ligj, kjo është në, le të themi, në hierarkin më të lartë dhe mund të shkojë dhe kundra ose jo në konformitet me atë që disiplinojnë normativat europiane. Është qesharake e parë si një avokate apo si dikush që merret me të drejtën çdo ditë ky konflikt që po ndodh midis
së qeverisë dhe magistraturës, sepse është shumë absurd në nivel legjislacioni, është siç e tha dhe parafolsi, mjafton një bazë informacioni dhe kulture e përgjithshme për të kuptuar që kjo luftë ose është marrë si sfidë personale e qeverisë kundra magistraturës është e kotë dhe nuk do sjellë asnjë rezultat konkret. Nuk e dim nëse do vinë këta emigrant, nuk e dim nëse janë rrugës, nuk e dim çfarë ka vendosur qeveria. Po mbahet diskrete dhe të gjitha detajet sa i përket nëse pra një kontingjent tjetër mund të vinë në Shqipëri, po mbahen diskrete dhe të fsheta. Alban, sa i përket vetë opozitës të Itali ka ngritur zërin, me sa duket është bërë bashkë të paktën për ta kundërshtuar Melonin. Kemi patur në fakt në një intervistë për Euronews edhe Branto Benifejn, që është eurodeputet në Parlamentin Europian. Pra, një zë i ngritur, opozita është bërë bashkë kundër Melonit, kundër kësaj vendimarrje që me sa duket me dorë të Herkurt ajo do ta çojë deri në fund këtë marrëveshje me Ramën. Çfarë tregon kjo për situatën atje kur opozita është ngritur? Drejtësia ka thënë fjalën e saj në fakt, ndërkohë Meloni vazhdon ashtu si e nisi. As pajdesha theksoj që kur kemi studiuar drejtën europiane në pjesën e direktivave thotë vetëm një gjë, është e detyrueshme për shtetet anëtare. Pra, nuk ka më asnjë lloj mosi interpretimi. Madje është edhe një dia 2-3 raste kur direktivat kanë efekt horizontal që kanë bënë me barazinë gjinore, që vetë ky liq nuk e respekton barazinë gjinore, sepse do të dërgoj vetëm meshkujt jo vulnerabël në Shqipëri. Pra, janë në paktën direktiva 32 e 33 2013, janë fuqi akoma, nuk e di nëse do shfuqizohen, që nuk mund të aplikohet jo dekreto legje, po edhe kushtetuta italiane, nëse bie në kundërshtim në pjesën e parë, që ka të bëj pikisht edhe me kapitullin që ka hap Shqipëria me drejta dhe liritë themelore të njerëzit, ajo kushtetut nuk mund të qëndroj në fuqi, duhet të ndryshoj. Pra, në hierarkinë e brëndshme kushtetuta është më e lartë, dhe vetë kushtetuta duhet jetë në frym me të drejtën e bashkimit Europian dhe të traktateve të bashkimit Europian. Jo një dekret ligje që nuk është asgjë, se tek e fundit është dekret qeveritar dhe ka një qëllim politik në vetë dhe nuk është se ka një pakt social, nëse mund ta kuptojmë, nëse mund ta përdorim siç përdoret në jargonin italian. Duhet të diçka më shumë. Tani në Shqipëria ka hapur kapitullit për të hyrë në Europë, dhe sidomos pjesa e parë ka të bëjë pikërisht për lirinë dhe drejtat themelore të njeriu. Pra, nëse deri tani ka pasur dyshime që Shqipëria nuk ka detyrime për të respektuar vendimet e gjykatës europiane, unë mendoj që edhe Shqipëria do të marrë sinjale dhe që ata lidhje me këtë lloj pakti dhe me vazhdimsinë e këtij traktati, sepse një nga gjërat kryesore është që kuadri ligjor i Shqipërisë duhet të jetë në përputhje me atë të Bashkimit Evropian. Që të jetë në përputhje me Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk mund të mbajë më një traktat në të cilin i cili është shpreh mish kundër frymës normative. Alban, të ndërpres vetëm pak momente, pasi avokati i zotit me Agenc Gjokuta i dorëzon ankimin në apelin e GJKK-s. Ndjekem. Vështimi juaj i masës sigurisë. Disa pika nëse mundesh. Po jo, nuk kam ndërmend të relatoj ankimin medjave, por do t'ju konfirmoj faktin që depozituam ankimin dhe vendimit që caktoi masën sigurimit dhe atij që verifikoi dhe vendosi vazhdimin e zbatimit të masës sigurimit personale arrestin buk ndaj shteta si të gjithë mërën. Sigurisht që ne qëndrimi janë ishte që në fillim kundër kërkesës pagu dhe vendimit të gjukatës sa këtë masë, kjo masë nuk ka asnjë kushti, asnjë kriteri, qoftë përgjithshëm, qoftë veçantë për të vendosur. Zoti Meta ka qenë në dispozicion të hetimit, gjithmonë nuk ka, edhe nga pikpamja e dyshimit arsyeshëm, në cilë duhet bazohet në prova, mund të them pa frikë që ky është një vendim, thashe them, i tipit thashe them. Pra, fjalë të cilat ta i kombinojnë, thot ka thënë ky, thot ky tjetri nuk e pranon, po me gjitha të. Është kërkuar letër porosie, tre çeku letër porosie kanë përgjigje negative, që thonë nga kanë dhënë ndihmë autoritetet e huaja, dhe bëjnë lidhje që blerja thot mendohet jetë bërë në këtë orë, thot dhe është bërë është marrë një dhënë, thot që po brënda asaj ditë, thot mund të jetë bërë. Pra, është një vendim i cili bazohet në hamëndësime, një ndërthurje me hamëndësim të rrethanave të caktuara. Ajo që mbetet për të thënë është që
në të treja procedime që këta i kanë bashkuar bashkë në kundështim me atët në senatorve që i ndajnë, dhe kjo si duket është një metodë që u ka dhënë goxha dorë, në të treja procedimit ju do të shikoni në të ardhmen, unë kam bërë publike në dy fakte, por edhe ke pjesa e mos deklarimit të pasuris, situata është krejt tjetër, dhe por në momentin që ne jemi duke investiguar këtë pjesë, nuk mund të bëjmë të ditur më shumë, por që sigurisht do të mbështetet në bazë dokumentare. A keni depozituar kallëzim për policët? E keni ju besoj ishit sot në DNI që grupi deputetët e lëvizjes e Partisë Lirisë kanë depozituar një kërkesë drejtorit të përgjithshëm të policisë Ilir Prodhë dhe për DNI ministrit të Brendshëm për një informacion në lidhje me këtë çështje. Të shikojmë se çfarë do të na thotë policia e shtetit në lidhje me atë operacion. Do japi apo jo përgjigje një herë, çfarë përgjigje do japi? Sigurisht në kallëzimin e kemi gati, për ta dorëzuar, por sigurisht një informacion nga policia dhe qëndrimi i saj e kërkojmë të dokumentuar që të bëjmë një kallëzim dinjitos, një kallëzim të vërtetë, jo për të denigruar njerëz, por për të rivendosur në vend ligjin e shkelur dhe për të parandaluar precedent të tillë të llatarshëm. Zoti Meta, avion të mbahet në 313 dhe është menduar ndonjë burg tjetër ku mund të akomodohet pas mbylljes së observimit, pra pas kalimit të kësaj faze? Unë nuk e di, ju pas keni konceptin që burgu qëndron, qëndron çdo javë vendin ku qëndron. Është koncept i gabuar i juaj. Ajornou. Pra është në 313. Po, sigurisht që është 313 dhe s'ka ndonjë lajm tjetër që ta vërë në dyshim këtë. Faleminderit juaj. Ishte avokati Ilir Metës Gënz Gjokutaj me njëherë pasi ka dorëzuar ankimin për apelin e GKK-s, ndërkohë rikthem sërish vëmendjen tek diskutimi që po bëja me Alban Dacën dhe Lionela Bajramin sa i përket emigrantëve të huaj që pritet nëse do të vinë sërish në kampin e Gjadrit. Po Alban, për të mbaruar linjën logjike që kisha. Vetëm një minutë dhe mbarova. Insistimi i vazhdueshëm i Italisë rrezikon një procedurë tjetër që është pjesë e Bashkimit Evropian që quhet infraksione ose kur dhunohet një normativë evropiane dhe institucionet e Bashkimit Evropian dërgojnë një memo Italisë që do të japin kohë që të jap shpjegime dhe nëse Italia nuk reflekton rrezikon edhe që të ketë një gjop të majshme e cilë e logaritët për zhdojtim nga momenti që është thyrër kjo normë e Bashkimit Evropian. Ndërsa përse i përket qështjes opozitës, duhet kemi parasysh faktin që kushtetuta italiane pas luftës dytë botërore ishte rezultat i një frime antifashiste, pra ishte një kushtetut e cila kishte në themel drejta dhe lirit të melorët i njeriut dhe simboli antifashizmit në italishtë kryesisht e majta, pa përjashtuar pak më pak ndoshta dhe demokristiane. Në këtë vështrim, opozita italiane nuk është se ka me Meloni, po e majtë italiane ka qenë gjithmonë koherencë, përsa u përket qëndrimeve lidhe me drejta dhe lirit të Melonit dhe njeriut, ka qenë më arsyshme dhe më logjikshme dhe më e pranushme dhe më e moderuar në raport me emigrantët, ka pasur gjithmonë orientimin për të bërë politika integruese, duke i konsideruar si pjesë përbërëse shumë të rëndësishme për ekonominë italiane. Mos harrojmë faktin që Konfindustria ka bërë një raport që vetëm për një vit Italisë i duhet rreth 120.000 emigrantë, ndërsa në Shqipëri mendohet që është harxhuar rreth 800 milion euro për të mbajtur një numër të vogël emigrantësh, të cilët mund të ishin investuar shumë mirë tek forcat e rendit, të siguria, por në programet e tjera të integrimit të klandestinëve ose të tjerëve që tashmë ndodhen në shtetin italian, dhe rreth 9 miliardë në vit janë të ardhur që sigurohen vetëm nga emigracioni. Pra është një qasje gabuar e kësaj qeverie, është një qasje gabuar e opozitës dhe të djathës historikisht ndaj Italisë. Problemi i Italisë sot është pikërisht nga një ligjemi i Bossi Finit i aprovuar 2002-shin, i cili parashikon që punëdhënësi ta marrë dhe punëtore në punë pa e takuar asnjëherë, por të thjesht vetëm kur vijnë fizikisht, pra janë shumë gjëra, pas të gjithësh besoj që duhet një rimodelim konkret dhe një konceptim strategjik i çështjes imigracioni përsa i përket Italisë, sigurisht pasaj Bashkimi Evropian duhet ketë përgjegjësi përbashkët për gjithë zonën e Bashkimit Evropian.
Për te i trajtës ligjore, Lionela, mund të themi se të pak të politika atje shikon çështjen e migrantëve dhe kampeve në Shqipëri, ndonëse si teritor të përkohësisht italian dhe në mbikëqyrjen e efektivëve dhe vetë autoriteteve italiane, e shojnë si aferë korruptive më shumë, apo e vendosit theksin dhe shkelja të drejtave të njeriut për mënyrën se si do të mbahen, apo nga pamjet që vinë nga brënda këtyre kampeve? Atë, gjë e parë që dhe personalisht më shqetëson në gjithë të situatë është sjellja e qeverisë edhe në drejtim të magjistraturës. Vetë Meloni apo edhe krau i saj djathtë Salvini është prehur dhe në mënyrë jo formale dhe në mënyrë as pak në një mënyrë jo institucionale ndaj magjistraturës, duke i ftuar në mënyrë ironike normalisht gjykatësit të heqin togat e tyre dhe të kandidojnë në politik, duke akuzuar direkt magjistraturën që po i bë këtu i thonë shkopin në rrota qeverisë për këtë projekt, dhe duke anashkaluar komplet anën normativën, legjislacionin përsa i përket këti akordi. Përsa i përket Shqipërisë dhe teritorit, nëse është teritori italian apo teritor shqiptar, kjo është superuar tashmë si diskutim, por ideja është shteti italian po i hikën nga duart kjo situatë dhe po e trajtojnë ton tashmë si diçka pa seriozitetin e duhur, dhe mendoj se dhe qytetarët italian, përveç se shpenzimeve të shumta që janë bërë, po shofin që nuk ka një mbështetje ligjore, normative në këtë projekt, dhe po mundohet qeveria ta heq vëmendjen nga problematikat kryesore, duke sulmuar magjistraturën thjesht për ide të majta. Përsa i përket situatës në Shqipëri, nuk dihet akoma, unë nuk jam akoma e bindur që do të dërgohen kontingentet të reja të imigrantve, sepse me siguri vendimet e gjykatës së Romës do t'jenë në konformitet me vendimin e fundit. Ajo që po flitë ditët e fundit është që do të sillen emigrantë jo më të Bangladeshit apo të Egjiptit, flitë për emigrantë të Tunizin, që qeveria italiane po mendon që të dërgoj emigrantë të Tunizin në Shqipëri. Duke ditur gjithsesi dhe Tunizia nuk është një vendër më të sigurtit në botë, dhe këtu për mendimin tim do lindin probleme, e më shqetëson dhe fakti që Shqipëria në këtë pikë e shoh shumë të qetë anën e Shqipërisë, duke sikur nuk i përket. Meqense do të jetë edhe në administrimin e autoriteteve italiane dhe do të jetë sigurisht edhe po mund vetëm dëhyrjen e fundit se jemi në limit e kohë, Elban, po. Nga autoritetet shqiptare që të merret një pozicion, apo të duket sikur po shohin nga jashtë këto zhvillime, dhe duket sikur nuk ju përket ky problem. Dhe për më tepër, ajo që unë pyes është, në qoftë se Meloni dhe qeveria aktuale janë kaq të sigurt për sa i përket normativës që ata kanë aprovuar së fundmi, dhe janë kaq të sigurt për operacionet që po bëjnë, duhet jenë të qetë kur gjykata e Bolonjës i kërkon një vendim gjykatës europiane. Në qoftë se ata kanë bërë çdo gjë lineare dhe në përputhshmëri me normativat, vendimi, verdikti i gjykatës europiane do t'ju japë të drejtë, sepse ata kanë thënë gjithmonë që ne kemi bërë diçka që Europa ka qenë dakord, ne kemi bërë çdo gjë në përputhje me normativën, atëherë duhet jenë të qetë nëse mendojnë që ajo që po bëjnë është në përputhje me normativën. Lionela, Alban, shumë faleminderit për analizën, nëse kohën e kemi pak të kufizuar. Po, sa për mbyllje, të lutam. Gjithja me ekstraterritorialitetin ka një interpretim biçefal, nuk është interpretim i sakt, sepse gjykata e Romës e konsideron dërgimin në Shqipëri, jo në teritori italian, dhe kjo ka qenë refuzimi, pra njerëz që vinë nga vendet pa sigurta nuk mund të dërgohen jashtë teritorit të Bashkimit Evropian. Pra dhe kjo është një çështje në vete që hapten për diskutim, me edhe pse gjykata e jonë kushtetuse, nuk duhet ta komentoje, ka konsideruar si një akt normal dhe kushtetus, por kjo është një çështje tjetër.
Do diskutojmë në ditët në vijim sa po ti rikthehemi çështës së emigrantëve. Ju faleminderit për kohën të dy. Mirëmbrëmje. Shkëputemi për pak momente në reklam. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i infrastrukturës Belinda Balluku janë në hapjen e urës së madhe në qytetin e Kuksit. Ndjekim. Ajde. O dai, dai, hajde. Doja. Doja, jo të gjeki. Ja. Gjeve në një hepim kështu kalove te ku? Jo, po. Se lafet që janë hapur këtu është i ka një hepim një. Jo, pash ajo këmba që kishte rënë, kishte ik fare. Ashtu është këmba. Kështu tani ra këmba, kjo s'ka këmbë. Se rregullohet këmbë. Po s'ka këmbë, kjo është shtrirë. Si rast, me mbas. Ma shumë plak shkur edhe 20 vetë njerë dhe ta qërsh mëra, po në rëtë një shalë. Jo, më burë, por mos plak e kemi vetëm pati. Nuk ndryshon. Gjithë ndryshon. Fondi është i yll i parlamentit, ti në gëzon shumë. Është plak që i vogël, kjo edhe shi rri. Jo, parlament. Ura është një gjarja më e madhe. Do bëhet pjesë e emblemës re të bashkisë. Është simboli i Kuksit, që është një urë midis Kosovës edhe Shqipërisë. Ja vim do në tjere në spekë. Në spekë. Në spekë. Ta se ti me zirë pri që urën duke. E gati dhe me çantë. Ishte kryeministri Edi Rama së bashku me ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku në Kukës në hapjen e urës së madhe të këtij qyteti. Ndërkohë në pjesën tjetër të programit, vëmendja do të jetë tek zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ku jemi vetëm një ditë para se ky proces zgjedhor të konsiderohet i hapur të paktën për qytetarët që do të shkojnë të drejtohen kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre politik me vot. Ndërkohë do të kalem një zhvillim tjetër, po në vendin ton, ku përmbytjet e fundit në Vlorë kanë dëmtuar edhe objektet fetare, ku xhamia e plumbit në Vlorë ka mbyllur të gjithë aktivitetin për besimtarët e saj për shkak të rikonstruksionit. Besimtarët e Vlorës janë pa xhami për shkak se shirat e fundit që përmbytën qytetin detyruan drejtuesit e xhamisë ta mbyllin dhe të kërkojnë një restaurim total të saj.
Përmbytja e katër tetorit të ka nxjerrë jashtë funksionit dhe xhamin kryesor të qytetit. Xhamia e Plumit tashmë ka mbyllur dyert për gjithë besimtarët e saj. Myftiu i Vlorës tregon se dëmet janë të mëdha. Pasi bën verifikimet mas pastrimit të saj, vëmë re që dëmtimet në fakt janë shumë më të mëdha dhe më të vjetra dhe ne kemi vendosur duke marrë një ekspertizë nga Komisioni i Verifikimeve të Komunitetit Musliman të Shqipërisë, por ashtu edhe nga Ministria e Kulturës, për ta mbajtur mbyllur për shkak të rreziqeve që ka në frekuentimin e saj, sepse dëmtimet janë si nga kupola, ashtu edhe nga muret, por edhe nga poshtë. Tani jemi në përpjekje duke kontaktuar dhe biseduar me TIK-ën, gjithashtu edhe me Ministrinë e Kulturës, për të bërë një restaurim të përgjithshëm. Myftiu ju kërkon besimtarve të jenë të duruar deri në përfundimin e restaurimit total të xhamis. Për besimtarët, unë aty ju kërkoj vetëm të jenë të durueshëm dhe të lutën Zotit që ne ta kryejmë sa më shpejt këtë. Kontributi i tyre është duke duruar dhe duke na mirë kuptuar për çdo ditë që mund të zgjasë kjo mbyllje. Gjithashtu qytetarët e Vlorës kërkojnë që shteti, institucionet të ndërhyjnë sa më shpejt për ta rregulluar. Skandal më çat sigurisht. Është turp. Turp për Vlorën. Shumë keq është. Çfarë të bëj? Ata janë gjatë natyrës. Rekonstruksioni total që do t'i bëhet xhamisë së Plumbit pritet të japë dhe një imazh sa më të mirë dhe komoditet për të gjithë besimtarët që e frekuentojnë. Një ndër fshatrat me më shumë histori në qarkun e Korçës është Vithkuqi, me një trashëgimi kulturore të jashtëzakonshme dhe po ashtu me kontributin e dhënë në arsim dhe kulturë ndër vite, sot ky fshat vuan mungesën e investimeve. Vithkuqi është një fshat me histori të pasur dhe një trashëgimi kulturore të jashtëzakonshme, fshat që ndodhet vetëm 24 kilometra larg qytetit të Korçës. Krahina është e njohur për 24 kishat dhe manastiret, si dhe për kontributin në kulturë dhe arsim. Ndër figurat më të njohura është Naum Veçil Harxhi, i cili njihet si një nga mendimtarët e parë që promovoi shkrimin dhe gjuhën shqipe. Kulmi i zhvillimit, Vithkuqi kishte 24 lagje. Në vitet 1500 deri në vitin 1800. Ishte me 24 lagje, me afërsisht, për dhe më shumë, për them 15.000 banor. Sot, Vithkuqi është bërë një destinacion të rreqës për turistët vendas dhe të huaj, kjo fal bukurive të krahinës dhe mikpritjes së zonës. Vitet e fundit kanë filluar të ngrihen struktura të reja turistike me përpjekje për të ruajtur dhe restauruar monumentet historike aq të kërkuara nga turistët. Mihalla Shkondi ka vite që jeton në Korçë, por është i lidhur fort me fshatin e origjinës. Për të përpjekjet e banorëve nuk mjaftojnë, ndaj duhen investime në shumë drejtime. Nuk është hedhur asnjë investim në Vithkuq, që nga para çlirimit edhe deri më sot. Nuk është trokollitur një çekan në Vithkuq nga të gjithë llojet e qeverive. Për të tërhequr sa më shumë turist, banorët e zonës her pas here organizojnë panajire dhe aktivitete të ndryshme për të treguar vizitorëve se Vithkuqi është një vend ku historia, kultura dhe natyra bashkohen për të krijuar një përvojë unike për vizitorët vendas dhe të huaj. Vithkuqi do t'ja kthejmë patjetër, nuk është se ne ja kthejmë lavdin, ai lavdin e ka, ne thjesht duhet të informojmë të tjerët sa i lavdishëm dhe sa i harruar ka mbetur Vithkuqi. Mjeku i njohur Koço Gjilo është lindur e rritur në Vithkuq, por prej shumë vitesh punon në kryeqytet, ndërkohë që është një ndër të paktët banorë që ka investuar në fshatin e lindjes. Vëmendja ndashme e kalem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto zgjedhje presidenciale, ku kanë nisur edhe ato ethet e kësaj gare, ku do të shihet se kush do të superoj këto zgjedhje për të kryesuar shtëpinë e bardhë. Amir Ahmeti, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, na bashkohet për me Skype. Faleminderit që na bashkohesh dhe që jeni me ne, zoti Ahmeti. Jemi në orët të fundit vendimtare. Në fakt, me sa duket, dy kandidatët, Harris dhe Trump, janë atë ndërtimin e fjalimeve të fundit si kandidat për të kryesuar shtëpinë e bardhë. Çfarë thonë sondazhet, kush mund ta kryesojë këtë garë? Po, jemi në tash nuk mundron me ditë, po me orë, çdo lëvizje, çdo sondazh. Fokusi kryesori të dy kandidatëve janë shtetet e luhatora, të cilat quhen si swing states. Në këtë vit ose në këto zgjedhje janë 7 shtete, të cilat në vitin 2016 vetëm njëra prej tyre ka qenë në anën e demokratëve, ndërsa të tjerat ishin për Trumpin në vitin 2016, ndërsa në vitin 2020 të gjitha këto 7 shtete ishin në
krahun e Biden dhe vetëm një ishte në krahun e Trump. Ndërsa tani sipas sondazheve, madje edhe sipas mediave të majta, të cilat përkrahin Partinë Demokratike, po japin sondazhe se janë duke luftuar kokë më kokë të dy kandidatët, madje në për disa sondazhe kemi një përsi të lehtë Trumpit. Ndërsa disa mediumet të tjera, të djasta, kuptohet që përkrojnë republikanët, të gjitha sondazhe të tyre janë në e përsi të Trumpit, po ashtu edhe Atlas Intel ka dhënë një prognozë më të re të ku e paraqet e cila konsiderohet si më mesatare, do të thonë as e majtë as e djathtë, ka dhënë një prognozë ose një sondazh ku paraqet Trumpin me një përsi të lehtë në të gjitha shtetet swing states. E qartë, ndërkohë sa i përket mund themi këtyre exit poll-eve që herë shihet si sondazhe të sakta dhe ngrenë një turmë ose tjetrën herë tregojnë në fakt edhe që nuk janë të vërteta dhe krijojnë ato aludimet dhe iluzionet. Sa të vërteta janë në një kohë që jemi shumë afër edhe rezultatit final për të parë nëse do të ketë një rotacion dhe një ardhje të Trump në pushtet? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një praktikë ku mediat, për dallim për shembull për në vendet tona ku nuk janë aq shumë publike, atje redaksitë e mediale publikisht përkrahin njërin ose tjetrin kandidat. Rastin e fundit e kemi kur Jeff Bezos, pronari i Washington Post, i detyroi ose i obligoi redaksinë e gazetës që të mos marrin anën e demokratëve dhe të përfundon kjo praktikë e cila ka qenë të kaluarën. Dhe për këtë arsye, mendoj se ka një vazhdimisht mediat përkrojnë një kandidat ose tjetër, dhe unë vazhdimisht tash 20 vite që merrem me komentimin e zgjedhjeve prezidenciale në SBA, lexoj nga të dy anët dhe mundoj me marr një mesatare, ose shikoj disa prej lajmeve ose prej burimeve të cilat janë më të mesatarë dhe jo të majtë ose të djathtë. Si do qoftë, NBC, për shembull, ka bërë një sondazh në muajin shtator, i cili është medium i majtë, më thonë përkrahin demokratët, dhe kanë paraqitë Harris me 49 për Harris dhe 47 për Trumpin, dhe më thonë me 2% në favor të Harris. Po i njëti medium, dje, ka paraqitë një sondazh ku kanë intervistuar 1000 respondent në brenda 3 ditëve dhe ka dalë se janë të barabartë, 48 me 48. Kur një medium i majtë e pranon se janë aq të ngushta rezultate, dhe më thonë mundemi me pranu pastaj edhe ato mediat e gjata se të cilat shumë e paraqisin në e përsi Trumpin, mundemi me vrejtë se vërtet në këto ditët e fundit Trump ka një avantazh. Ndërkohë në mes të bisedës do të shtoj edhe ekspertin e çështjeve ndërkombëtare Ledion Krisafi. Faleminderit që na bashkohesh. Kënaqësi. Sa të sakta janë këto sondazhe që bëjmë publike vetëm pak orë para se të kemi edhe emrin final të drejtuesit apo të kryesuesit të shtëpisë së bardhë në këto presidenciale të SBA-ve, pasi lëvizin dhe kanë luhatje në përqindje shumë të vogla? Sondazhet kanë përshtypjen që kanë 8 vjet në Shtetet Bashkuara që nuk janë të sakta, aq më tepër që vetë sistemi është i tillë që sondazhi në nivel kombëtar është thjesht pamundur të tregojë se kush do fitojë, vetëm nëse përgjindje është shumë e madhe. Për shembull 2020-ën Joe Biden ishte në sondazh kombëtar 8% dhe fitoi me 4%. Madje në atë rast kishte gabim në sondazh. Aq më tepër sot ku kam përshtypjen që është shumë se gjysma e gjithë amerikanëve që supozohet të votojnë në datën nesër, pak në 5 nëntor, kanë votuar tashmë, nëse para 4 vitesh kanë votuar 150 ca milion, deri tani shumë se gjysma e tyre kishin votuar tashmë dhe e kanë hedhur tashmë votën e tyre. Rezultati është shumë i ngushtë, le themi, ose të paktën sondazhet janë shumë të ngushta për të qenë të sakta ose për të patur një ide deri diku se si mund dali rezultati, sepse janë thjesht të gjitha brenda marzhe gabimi dhe marzhe gabimi është plus minus 3.5% dhe pra që kosa është brenda marzhe gabimi mund të jetë në dy krahat. Dhe unë shoh që nga të dyja krahat ka një, le themi, një lloj paqartësie si mund dali rezultati, por e shoh paqartësi më shumë nga ana e kampit Kamala Harris, sepse republikanët duke sigur janë pak më shumë dhe temi të bindur që mund të fitojnë zgjedhjet. Një prej arsyet pse ata janë pak më të bindur që mund të fitojnë zgjedhjet lidhet me votimin e hershëm.
Thash kanë votuar, ndonjë nga bëjë dhe tani 80 ca milion Amerikanë, dhe zakonisht demokratët janë ndaj që votojnë më shumë masivisht herët në, në shtetet bashkuara. Republikanët janë më tradicionarë dhe votojnë përgjithsi ditën që janë votimet, por kam parë që numri i republikanëve që kanë votuar dhe tani hershëm, shumë i madh sa i që ishte para 4 vitesh. Dhe kjo ka bërë që të kampi republikanëve të kenë një ide që ndoshta mund të jenë duke fituar garën, sepse në 5 nëntor nesër, do të thonë, supozohet që republikanët që kanë ngelur, që supozohet të jenë shumë mica që votojnë rastë të tilla, të shkojnë të votojnë dhe ta përmbysin rezultatin në, në këtë rast. Por ka diçka tjetër që shumica e simulimeve, le të themi, që bëhen për rezultatin, sëmos me 7 shtetet që ndryshojnë ka në çdo në shumicën e rasteve, shkon më shumë në anën e Donald Trump. Kam shtymin edhe kur The Economist që nuk mendoj se mund besoj se ka ndonjë media tjetër në botë që e urren më me shpirt, le të themi, Donald Trump se The Economist, dhe në simulimin që ata kishin bërë në 54% e rasteve dilte që fitonte zgjedhjet Donald Trump. Pra ka një lloj animi, le të themi, shumë të lehtë nga Trump në rezultatin e përfundimtar. Por sondazhet, le të themi, dhe fryma, le të themi, duke se është shumë e ngushtë për të patur një ide se kush mund të fitojë. Dhe sistemi është i tillë që vetëm një vot mjafton në një shtet për të marrë gjithë shtetin. Dhe mjafton, le të themi, 5 vota ose 5000 vota në Pennsylvania për të kthyer tërësisht rezultatin dhe për ta fituar secilën palë. Pra mund të jemi në situatë të tillë se ashtu se pamundur të kapi sondazhi diçka të tillë. Zotja Meti më citoi dhe më tha se 7 shtete janë të lëkundur, janë si zona gri ku në fakt është ai vëmendje më e madhe se nga ato të anojnë apo kush do të kryesoj. Është tentativa e fundit e Trump edhe Harris për të ndryshuar edhe demagogjinë që do t'i drejtojë të paktën ato takimet e fundit që do të kenë në fushatën e fundit elektoratit. Një ndryshim diskursi? Thashë tashmë është thuj se shumë vonë, bra, sepse më shumë se gjysma kanë votuar tashmë. Pa shikoja për shumë shtetin e Georgia, si që vetë një nga këto swing states që ndryshojnë ka, aty më shumë se gjysma e votuar se këshin votuar, tashmë këshin votuar 4 milion e ca votuas në Georgia, do thotë se e kanë bërë, le themi shumica, e kanë bërë zjen tashmë. Këta bëjnë fushat ditën e fundit për të bindur në një që mund mos jeti pa bindur, le themi, në momentin e fundit, që mund ndryshoj diçka. Dhe kjo ka vlerë, sigurisht, sepse thash kush fiton dhe një vot më shumë merë gjithë shtetin. Dhe çdo vot ka një luftë deri në minutën e fundit. Pra çdo vot ka rëndësi. Pra ti mund të jesh, le të themi, se fakti që je 1% para, mund të jesh i sigurt që do fitosh atë shtet, sepse një vot ndryshon për ta ndryshuar. Nga sondazhet e fundit që kam parë, kam shtypën që Arizona, që supozohet një ndër 7 shtetet që ndryshon ka, duket se është, le të themi, 3-4% para për Donald Trump dhe mund ta quajmë, le të themi, të fituar nga ana e tij. Edhe Georgia deri diku ishte para Donald Trump, ndërkohë që shtetet e tjera ishin, le të themi, tërësisht të hapura. Një prej surprizave pak të sondazhit fundit që kam, nuk jam i sigur nëse është i saktë rastisht, lidhet me shtetin e Iowa-s, i cili supozohet të jetë një shtet zakonisht që voton gjithmonë për republikanët, dhe sondazhi i fundit që ishte bërë dia së parë dia tregonte që e fitonte me 3% Kamala Harris. Pra mund të jetë një lloj surprize, mund të ikin nga kampi i Donald Trump. Por në pamjet e parë duket se mund të jetë një garë shumë e ngushtë, sepse dhe simulimi i thash rezultateve që bëhet shtet për shtet tregon që numri i delegatëve në fund mund të jetë shumë i ngushtë ata që të dalin. Pra asnjë prej kandidatëve do të ketë të vështirë të marrin më shumë se 300 delegat në zgjedhje. Ndërkohë Zoti Ahmeti, duke parë dhe fushatën dhe mënyrën se si drejtohen elektoratit të dy kandidatë, Trump dhe Harris, shohim që në çdo dalje ka një person VIP, një person me impakt publik, jo vetëm në art dhe në kulturë, por edhe në media, që i kanë si mbështetës. Çfarë tregon kjo? Pra po, a është kjo një tentativë e tyre për të përdorë çdo lloj, mund të themi, arme të mundshme për të bindur elektoratin që të marrin votat? Po, diskutohet, ka njerëz, për shembull, artista, këngëtarë të ndryshëm. Harris ishte me Beyoncé, kishte më herët edhe aktorë të tjerë të Hollywoodit, po ashtu edhe aktori Hollywoodit Mel Gibson për krah Trumpin, po ashtu kemi edhe Elon Musk, i cili është vazhdimisht në krah të Trumpit, përveç materialisht, do më thonë, me miliona, vetëm javën e kaluar ka dhënë 43 milion dollar donacione për fushatën e Trumpit, në mënyrë direkte ose indirekte, sepse janë ato metoda të cilat ata përdorin për mos të shkel limitet ligjore, por edhe prezenca e tij po tregon më shumë, një njerëz shumë i suksesshëm në biznes, i cili po premton në vende të reja të punës dhe pikërisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës më shumë po ka rëndësi ekonomia, krimi i vendeve të reja të punës, se sa çështjet e tjera, për shembull, të cilat me të cilat janë duke u prekupuar demokratët, si aborti, martesat transgjinore të tjera. Po, çështjet sociale. Kupi amerikan janë më konservator,
popull amerikan janë më konservator se sa evropianët dhe për këtë arsye ka dhe një përkraje më të madhe për Partinë Republikane nga ky aspekt. Ana tjetër është se jemi në ditët e fundit dhe fokusin kryesor kemi në këto shtete të swing states dhe e tërë ato që e tha edhe kolegu nga studio aty, është duke u luftuar në shtete të cilat shumica e tyre kanë qenë demokrate, për shembull Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, në të gjitha këto shtete kemi pas shumë vota uncommitted vote gjatë zgjedhjeve preliminare, ku për shembull vetëm në Michigan kemi pas mbi 100.000 vota të pacaktuara, uncommitted vote, ku demokratët janë të paknaqur me politikën e jashtme, sidomos nga grupet votuese siç janë muslimanët dhe arabët, të cilët javën e kaluar i dhanë përkrahje Trumpit, i cili u premtoi paqen në linjën e mesme për shkak të gjenocidit që ndodhi në Gaza dhe për shkak të paaftësisë ose të administratës Biden për ta stopuar Netanyahu në këtë luftë. Dhe për këtë arsye, ato vota, edhe pse arabo-muslimanët janë të njohur se votojnë për demokratët që disa dekada, në këtë rast, ato kanë dhënë mendjen që mos të votojnë Harris. Edhe nëse shumica e tyre nuk do të votojnë Trumpin dhe votojnë Jill Stein nga partia e të gjelbërve, ose dikon tjetër, momentin që ato vota nuk shkojnë për Harris, me një margjin shumë të vogël, ato mundet me fitu Trump, dhe për këtë arsye ka fillu një panik brenda partisë demokratike në këto ditët e fundit të fushatës. E qartë, ndërko, Ledion, sa i përket elektoratit gri, a ka analiza tje nga ana e medjave, por edhe anë të tjera se përse ky elektorat është gri, nuk beson tek ajo politikë bërje që të paktën e kanë ndjekur Biden dhe më në krye tashmë Harris që është kandidatja, apo edhe tek Trumpi kanë patur ato dyshimet sepse e kanë parë se si ai ka qeverisur? Shko, votuesi amerikan është një votues shumë pragmatik. Stila, pra, nuk mendon, le themi, për politikën e madhe botërore që bën Shtetet Bashkuara. Në fund ditës mendon për gjendën e vet ekonomike, për çmimet, për biznesin, për jetesën e vet në fund fundit. Dhe është pikërisht kjo, le themi, synimi kryesor që ka pasur Trumpi për të ndryshuar deri diku votën në 4 vitet e fundit, sepse ka pasur, sëmos 2-3 vitet e fundit, ka pasur pakënaqësi shumë të madhe në lidhje me inflacionin. Për shembull, një studim që kam parë në Pennsylvania, që është një shteti kyç, dhe që unë mendoj se kush fiton Pennsylvania në këto zgjedhje, tregonin që arsyeja kryesore pse mund të ndryshonin votën ishte pikërisht inflacioni. Dhe kjo e bënte, le themi, të shkonin më shumë drejt Trump. Tani kanë idenë që shumica e amerikanëve, pak një sondazh që kanë parë para disa muajsh, tregonin që të dy kandidatë ishin kandidatë dobët. Donald Trump ka qenë 4 vite president, kemi parë problemet që ka, kemi parë shpeshherë që, le themi, gënjen dhe mashtron me atë gjërat që thotë, ka shkuar në gjyq për shumë akuza. Nga ana tjetër, Kamala Harris ka qenë një kandidat e tërësisht në hije, dhe deri diku të dyja palët mundohen, le themi, të zgjedhin keqen më të vogël në këtë rast. Por duke qenë se janë votues shumë pragmatik thash, në fund fundit është ekonomia ajo që vendos. Pavarësisht çfarë mund të ndodhë në politikën e madhe botërore, pavarësisht aborti për shkak që ka qenë një temë që supozohet ishte temë themelore në zgjedhje, por nuk rezultoi si temë themelore në zgjedhje. Votuesi gri synon me të gjitha, le të themi, mirëqenien e vet personale. Pra, nëse jam unë më mirë ose më keq para 4 vitesh apo jo. Kështu votojnë, le të themi, amerikani normal i mesëm në Shtetet Bashkuara. Dhe Donald Trump i ka mshuar diçka edhe të tillë. Shpeshherë ka bërë të njëjtën pyetje, janë sot amerikanët më mirë se ishin para 4 vitesh? Dhe të njëjtën pyetje i kanë bërë Kamala Harris disa herë në intervistat që ka bërë dhe ajo nuk ka ditur të përgjigjet. Ky është një nga problemet e saj për të tërhequr, le të themi, elektoratin gri, sepse pyetjeve të tilla që janë shumë bazike dhe shumë themelore, nuk ka ditur ti përgjigjet. E vetmja mënyrë si mund tërheqë ajo elektoratin gri në Shtetet Bashkuara është duke thënë që ky është Donald Trump, ju e dini çfarë bën Donald Trump dhe thjesht duke shndruar Donald Trumpin, le të themi, në një lloj gogoli që do bëj hatan në Shtetet Bashkuara, kështu mund të rishet elektorati gri në Shtetet Bashkuara. Mendon se duhet një grua në krye të Shtetit të Bashkuar Shteteve të Bashkuara? Unë nuk mendoj se ka ndonjë rëndësi kush është në krye me mashkull ose femër. Do të thotë për herë të parë në histori dhe mbase do të shikojë pa kundërshtim. Nuk mendoj se do ndryshonte në një gjë në teren, sepse nuk e shoh që Kamala Harris ka ndonjë personalitet shumë të fortë dhe ndryshonte në një gjë. Ishte ndryshe Hillary Clinton që vinte me një bagazh shumë të madh përvoje, sekretare shteti, senatore, shumë le të themi e përgatitur. Nëse Kamala Harris vjen nga një lloj hije shumë e madhe 4 vjeçare, ku dhe një detyrë që kishte të merre me migracionin e palishëm, ndoshta detalisht, dhe mund të jetë arsye kryesore pse mund të humbas
pas zgjedhjet ditën e nesërme, kuçi nuk beson. Apo dëmtohet ajo nga imazhi që kanë krijuar qytetarët amerikan, votuesit amerikan duke krahasuar me Clinton? Ndosa është një mbështetëse e saj. Amerikanë kanë pështymin e kanë hequr tabun e një femre në krye të Shtetet Bashkuara. Pra nuk është më lloj tabuje, nuk bën pështymin fare në nëse zihet një femër ose jo. Ka ikur si tabu diçka të tillë, njëse ka ikur me afroamerikanët. Obama duke qenë se ishte i pari afroamerikan president, pra nuk bën pështymin. U thye miti, po. U thye miti, njëta gjë me femrën, pra pasi sa mund nuk ka qenë Hillary Clinton nuk u bë dot presidente, por ideja që një femër mund të bëj president tashmë është krejtësisht normale, nuk ndyshon në një gjë. Unë nuk mendoj se Kamala Harris i humbasë zgjedhjet nëse humbet zgjedhjet nesër, sepse është femër apo sepse është me ngjyrë apo arsye të tilla. Pra nuk janë kaluar, le të themi, taburat të tilla ose mitat të tilla në Shtetet e Bashkuara. Thashë që votojnë në mënyrë shumë pragmatike. Ajo që votojnë është asa më ndikon mua, le të themi, personalisht si amerikan, gjendja ekonomike ose politika e tyre. Dhe problemi Kamala Harris është se e ka patur të vështirë, le të themi, të dalë nga hija e 4 viteve të Joe Biden. Dhe inflacioni është problemi kryesor. E ka pasur mundësinë që në përveç pjesës e migracionit që ka qenë një çështje e dorëzuar për atë që mori ajo përsipër, ka patur mundësi që të paktën të tregojë veten, ndonse nuk e dinte që mund të vi një lloj mundësie, një lloj pesha që madhe siç është tani kandidate për të kryesuar shpinën e bardhë. Shko, 4-5 muaj fushat që është duke bërë Kamala Harris janë pak, pa diskutim. Nuk kam pështymin i dorën në 3-4 vite që për fushat. Është fushat të vazhdushme gjatë gjithë kohës dhe 4-5 muaj është e vështirë të tregosh veten. Por problemi ka Kamala Harris ka qenë dhe kur i ka ardhur mundësia për të treguar veten në intervistat që ka bënë, ka treguar. Ju desh deri para 3 javësh të hera e parë në cilën tha që unë do bëj një presidencë ndryshe nga Joe Biden. Dhe pyeta tjetër kur e pyetën si do ishte presidenti ndryshe nga Joe Biden, nuk e përgjigj. Pra kur kanë bërë pyetjet e them bazike që mund të fitojnë zgjedhjet, siç ka qenë pyetja për shkakun se janë. Pra ka dëmtuar daljen e opinionit publik me mediat, në artikulim. Problemi i saj ka qenë që nuk ka ditur të artikulojë kuloi një ide të vetme të sajën në intervistat që ka bërë. Vetëm ajo gjë që ajo thotë që votoni për mua është sepse unë jam Donald Trump. Dhe Donald Trump është shumë i keq, është fashist, nazist e ku diun gjëra të tilla. Vet nuk ka mundur dot të shkoj tek idetë kryesore që mund të fitojnë zgjedhjet në rastin. Kam një pyetje tjetër Ledion sa i përket dy kandidatëve. E kemi parë ku erdhi në shtëpinë e Bardhë Trump dhe fjalimin që mbajti. Nëse vjen sërish në pushtet, mendon se mund të ndryshoj qasja, kontakti, reagimi që do të ketë nëse ai do të marrë shtëpinë e Bardhë? Nuk besoj se mund ndryshojë ndonjë gjë, kam shtuar mund të jetë më i ashpër, më agresiv se sa 4 vitet e para, sepse ky do jetë shumë politika. Nëse fiton do jetë mandati i fundit, nuk ka më mundësi të kandidojë përsëri, kështu që këtu përfundon le të them karriera e tij politike dhe nëse do të bëjë ndonjë gjë në Shtetet Bashkuara do e bëjë në këto 4 vite. Ka edhe një shtesë tjetër në këtë radhë që është Elon Musk, i cili që përmendi dhe kolegu nga Prishtina, është duke bërë praktikisht fushat me Donald Trump, madje është duke bërë vetë fushat në mitingjet në zgjedhje dhe Elon Musk ka hedhur disa herë ide për një, le të themi, një ndryshim të rësor të strukturës qeverisë së Shteteve Bashkuara dhe për këtë arsye kam shtymin që mund të ketë një ndryshim le të themi më të madh në krahasim me 4 vitet e para. Pra kjo është mundësia e fundit Donald Trump për të ndryshuar Shtetet e Bashkuara. Kështu që për këtë arsye kam shtymin do jetë më ndryshe se sa 4 vitet e para. Nëse mund të ketë trazira? Trazira mund të ketë rezultatin final? Nëse i humbet zgjedhjet Donald Trump, unë seriozisht pretit të ketë trazira në Shtetet e Bashkuara, sidomos nëse rezultati jetë shumë i ngushtë, atë shpirit jetë shumë i ngushtë për dyja palët. Që mund të ketë, më thënë, spekulime për manipulim? Ata e kanë bërë gati, republikanët e kanë bërë gati tashmë idenë që zgjedhjet mund të vidhen, dhe ajo që ndodhi në 6 janar 2020, kur mbështetësit e tij sulmuan Kongresin Amerikan, ka përshtypur nëse humbet zgjedhjet me një rezultat të ngushtë, mund ndodhin të Shtetet e Bashkuara, pra mundësia e një rebelimi masiv të votuesve të vet është një rrezik shumë i madh nëse ai humbet zgjedhjet dhe kam përshtypjen që nuk ka për të njohur fare zgjedhjet dhe mund të le të themi thash mundësia ti e fundit në politikë o humbet o fiton kësa radhe dhe nuk është në çudi ti bëj thirrje mbështetësit vetë të ngrihen në kryengritjen e rebelit. Ledion, unë të falenderoj për analizën që bëre në studio nga gjitha informacionet që ke dhe nga hulumtimet e shumta. Ndërkohë se si është situata në terren, se mbase kjo ka dhe sërish interes për publikun, do të na jap detajet Thimi Samardziu, i dërguari jon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbuluar këto zgjedhje presidenciale për presidentin e 47 në radhë. Thimi, të përshëndes, si është atmosfera atje? Qasja që ke patur, komunikimi që ke patur me votues, me dy kandidatët shqiptar, çfarë na përcjell nga Washingtoni? Mirëmëngjes të gjithë televizionistëve të Euronews Albania. Nisim me këtë lidhje të drejtë për drejtë nga përpara shtëpisë së Bardh, maratonën e trajtimit të drejtë për drejtë të ngjarjes më të rëndësishme në mbar globin. Zgjedhjet presidenciale
Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne së bashku me kuratorin Studion Dume kemi mbritur dje, par dje më saktë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi ftuar në New York, do kemi mundësi të marrim material shumë lidhur me garën e kandidatin shqiptar për Senatin e Shtetit të New Yorkut, Marco Kepi. Kemi qenë pranë tij, kemi ndjekur fushën procesin zgjedhor i cili duhet theksuar që ka përfunduar dje procesi zgjedhor para. Sot është një ditë pushimi në gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra askush nuk voton dhe nesër në disa shtete si i votimit, procesi i cili do të përfundojë në mbrëmje dhe diku nga ora 10 me orën e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 12 me orën lindore Shtetet e Bashkuara të Amerikës me rreth dalë rezultati përfundimtar se kush do të jetë Shtetet e Amerikës. Me sa duhet kemi pak probleme në komunikimin me thimin, sa i përket dëgjimit audio, nuk e di mendimin e regjisë nëse mund ta regulojmë. Thimi, më dëgjon tani? Me sa duhet kemi një problem, është normale, po ishte fjale Thimi Samardziut, kolegu toni, dërguar i Euronews Albania në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Washington, ku në orët të fundit, ka qenë në qendrat e votimit, ka parë procesin e votimit, ka takuar, mund të themi, kandidatët tanë që atje janë kandidatë për në Senat, shqiptarë që po garojnë në këto zgjedhje presidenciale. Dhe ka marrë informacione si po shkon ky proces, po ndërkohë kam sërish Thimin, po Thimi. Nisëm në preva, gjëra që ndodhën në probleme të vogla dhe besoj që çka do jetë në rregull tashmë. Po thoja që nga ajo që kemi komunikuar me shqiptar dhe me janë polarizuar një proces zgjedhor për dyshimin i cili ka pasur debate të shumta mes dy kandidatëve, atentate dhe gjithçka tjetër që kemi parë gjithë këto kohë. Por duke ndalur tek ajo çfarë pritet të ndodhë nesër, të gjithë votuesit janë të ndarë, disa kritikojnë Donald Trump për politikën e tij, për atë çfarë ka bërë 4 vite më parë, kur ka qenë president, por ka tjerë që e mbështetin Donald Trump për atë çfarë ka bërë 4 vite më parë. Shqiptarët duket se nga të paktën nga ata që kam takuar, nëse mund të bëjmë një ndarje me përqindje, 60 me 40 anojnë nga Donald Trump, për shkak sepse shohin ekonominë, e cila ka qenë më mirë për ata, ndjekin gjithë premtimet elektorale, të cilat nuk janë si në Shqipëri, duhet theksuar kjo, kur diçka thuhet mundohet mbahet sa më shumë, pavarësisht se Donald Trump ka dështuar disa premtime të bëra 8 vite më parë, si muri me Meksikën, por dhe shumë edhe heqje Obamacare, por dhe shumë çështje të tjera. Dhe duke u ndarë shqiptarët, pra thashë janë 60 me 40, nëse mund të bëj një paralizë me për të ndarë votën e shqiptarëve, por patyshim një pjesë e tyre kanë votuar tashmë, një pjesë tjetër votojnë, do të votojnë nesër. Por nga ajo që kemi mësuar Thimi, ka qenë një proces i qetë votimi? Po, në 7 shtete që janë zona gri. Po, mund të artikulosh dhe nga informacionet që ke marrë? Jo, nuk ka problem. Për të përgjigjur kuestion dhe Alba, ka pasur probleme, madje edhe dje me Marco Kepin, besoj do të jetë edhe në materialin që ka përgatitur bashkë me operatorin Subion Dume dhe redaktuar nga Dorina Çoku. Padyshim ka pasur incidente, ka pasur përplasje mes demokratëve dhe republikanëve. Marco Kepi dje ishte në qendër votime në State Island, aty dhe ku dhe ne ishim, dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e ndihshme që ti të bësh fushat jashtë qendrës votimit, mjafton të respektosh një hapësirë të caktuar, ku jam vendosur shenja që nuk lejohet bësh fushat, pra shpëndan flet informuese, çanta, laps, gjithçka tjetër, dhe aty ishin edhe përfaqësuesit demokrat që garonin për Senatin e New Yorkut, edhe përfaqësuesit republikan me Marco Kepin, dhe aty pat incidente, sepse u thirrë policia, për shkak se sipas demokratëve në atë qendër votimi ishin thyer disa rregulla, por në përgjithësi ka shkuar procesi qetë. Alba, nuk është se ka pasur incidente të mëdha, por gjithsesi në Amerikë është shumë e madhe dhe kudo mund të ketë pasur incidente, por në tërësi pritet të shkojë qetë edhe nesër, më pas daljes rezultatit mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë. Thimim, po. Do të thuhet tek 7 shtetet, besoj dhe e keni artikuluar dhe keni po Alba. Jo, më mbarosh sa shtetet dhe analizën tënde, pasi do të dëgjojmë edhe disa pyetje pra si analist në ato që ti ke hasur në terren atje. Ok, shkurtimisht, besoj keni diskutuar edhe në studio, pra 7 shtetet kryesore janë Nevada, Carolina Veriut, Wisconsin, Georgia, Pennsylvania, Michigan dhe Arizona, dhe sipas të dhënave, le të themi sondazhit më të fundit publikuar nga New York Times, kolegji dhe
mos gaboj Siena, mos gaboj, për qënë korekt, janë në këto 7 shtete bëhet gara, dhe si pas sondajit, në Nevada kryeson Harris me 3 pik, në Karolinë e Veriut kryeson Harris me 2 pik, në Wisconsin kryeson Harris me 2 pik, në Georgia kryeson Harris me 1 pik, në Pennsylvania janë të barabart dhe në Michigan janë të barabart, dhe në Arizona kryeson Harris me 4 pik. Dhe sot, pa dyshim është dita fundit e fushatës, pa do ketë aktivitetet dhe nesër, por sot pritet ketë Donald Trump do të ketë aktivitetet shumëta në Karolinë e Veriut, në Pennsylvania, edhe në Michigan, e një të gjë edhe erdhe për Kamala Harris, ne sa për të përfundojmë lidhjen, së bashku me operatorin Subion Dume, do të udhtojmë për në Pennsylvania, në qytetin e Reading, aty ku në orën 14 me orën lokale dhe 8 me orën e Shqipërisë. Donald Trump pritet do ketë një takim me mbështetësit e tij, ne do të jemi atje për të raportuar dhe për të parë nga afër, ndoshta për të marrë dhe zëra qytetarësh se si e shohin Donald Trump. Aty padyshim janë mbështetës të Donald Trump. Dhe do shohim çfarë do ndodhë atje. Ndërkohë, edhe një informacion të fundit, më sakt ku do të kalohet mbrëmja nesër me për të pritën e rezultateve. Kamala Harris ka vendosur të qëndrojë në Washington DC në Harvard University, aty ku ajo ka përfunduar, do të jetë aty pak gjithmonë sipas raportimeve të medjave, do të qëndrojë këtu në Washington DC për të pritur dhe për të bërë më pas festën në rast fitore, ndërkohë që Donald Trump do të jetë në West Palm Beach në Florida, një vend i tij preferuar ku ka qëndruar edhe zgjedhjet e kaluara, kështu që do të jetë aty ku do zhvillohet festa e republikanëve dhe festa e demokratëve në rast fitore, respektivisht në DC demokratët dhe në West Palm Beach Florida republikanët. Alba. Kam edhe një pyetje të fundit për shkak edhe të kohës që kemi në dispozicion, thimi sa i përket vetëdijes së një votuesi atje për ta shprehur votën ashtu siç ai e mendon. Pra, ose nga Harris, ose nga zoti Trump, me pankarta, me kapele, apo me disa mbase spila që i vendosin në veshjet e tyre. Është kjo lloj vetëdije dhe shprehin hapur votën e tyre e para dhe e dyta. Në momentin që del rezultati final dhe Trump, nëse do të humbë zgjedhje, mendon se mund të ketë trazira pasi un kujtoi kur humbi zgjedhjet e kaluara, pra pas kandidaturës si president, që në raportimin që ke bërë po nga Shtetet e Bashkuara ishin shumë institucione të rëndësishme politike dhe jo vetëm edhe media gjithashtu që kishin vendosur disa perimetra sigurie për të mos patur asnjë lloj deportimi të mundshëm. Alba, shumë faleminderit që më solleni raportimin. Sepse gjithë këtu pash situata, si ishe perimet dhe për pare ka të shka qëfarë shojim në të rrugë, buar me ta druri, gjithë vetëramit ishe buluar me dru, për mos për të thyë e vandalimave nga talet të vetëratave, këtë herë duke se është gjithë shka më eqë, dushim ka masë shtuar e sigur, por se që do të ndodhë nëse Trump humbet, kjo është pyetja, e themi shpesh të shprehje, 1 milion dollarëshe, por ndoshta 1 miliard dollarëshe në rastin e Trump, se çfarë pritet të ndodhë nëse ai humbet. A ka shumë zëra që mund të ketë incidente, mund të ketë probleme, trazira, por gjithçka mbetet për të parë, mos le të themi mos japim parashikime të nxituara. Ndërkohë, për pyetjen e parë Alban, tu amerikanët e kanë shumë normale të deklarojnë votën e tyre, e bëjnë publik, e bëjnë hapur përveç veshjeve, pankartave që vendosin në bordet e shtëpive, kapeleve, si ulapseve, stikerave që vendosin, ata e demonstrojnë edhe në përrrug. Madje mund të kesh edhe një fjalë të tepër, nëse dikush të shep se ti republikan dhe ke një kapele Trump, ke përballë një mbështetëse të Kamala Harris, mund të ke edhe një fjalë të thënë më tepër. Për shembull, mua më thonë shumë një rast dje me Marco Kepin, kur një zonjë po hynte në qendrën e votimit, Marco i zgjat fletushkën informuese, prezentohet Marco Kepi, Marines i Shtetit Bashkuar të Amerikës, thotë je republikan, po i tha Marco, dhe ajo e hodhi fletushkën. Pra, ka dhe edhe gjeste të tilla demonstrative për të treguar që unë nuk mbështes republikanët ose nuk mbështes demokratët. Mbetet për parë, Alba, janë orët e fundit drejt sprintit final të datës 5-9 orë, aty ku do të vendoset fati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se kush do të jetë në godinën pas meje, por edhe fati i votës, të gjithë jemi sy e vesh këtu në Washington DC. Po Alba. Thimi, unë falenderoj, nuk e di nëse do të lancosh ndonjë material që ke përgatitur nga atje. Po ta lë ty ekskluzivitetin, okay, pasi po, është puna juaj. Faleminderit, jo, po ta lë ty, jo, nuk ka problem.
Okay, Alba, shumë faleminderit. Faleminderit shumë, një material përgatitur ditën e djeshme në Staten Island së bashku me operatorin Studio Ndume, një material shumë interesant me zëra shqiptarësh, një intervistë me Marko Kepin, e përsërisim edhe një herë, shqiptarin tonë i cili garon për Senatin e shtetit e New Yorkut, në shtetit New Yorkut. Leta themi hapur. Okay, le të bëjmë pak fushat për Markun, jemi këtu është shqiptari jon dhe nuk ka asgjë të keq që edhe ne si amerikanët të dalim në publik dhe të mbrojmë hapur atë këmbushtesim. Në këtë rast, gjithë shqiptarët besoj duhet votojnë nesër ata që nuk kanë votuar në Staten Island, edhe në Brooklyn, Marko Kepin. Ndjekim materialin dhe ju le takim sërish një ditë tjetër. Alba, faleminderit shumë. Faleminderit ty. Shqipat, kjo është një nga qendrat e votimit këtu në Staten Island, në New York. Shumë qytetarë prej ditës tashmë ushtrojnë drejtën e tyre për të votuar për president. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për Senatin ku gjallë Marko Kepi. Pasi votojnë, të gjithë mund të marrin një nga ky stikeri që votuan përpara dhe kanë kryer detyrën e tyre kushtetuese për të hedhur votën. Diçka po shkon qet, por poshtë disa incidente të vogla. Këtu në Staten Island, qytetarët në radhë vijojnë të ushtrojnë të drejtën e tyre, votojnë për presidentin e ardhshëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por edhe për senatorin, një nga senatorët e New Yorkut, Marko Kepi. Tu jemi me një vajzë shqiptare e cila jeton në New York prej sa vitesh? 12 vite. Emri juaj? Desdemona. Desdemona, ti pash sa po votove apo jo? Patjetër. Pse janë kaq të rëndësishme këto zgjedhje? Ne duhet bëjmë një ndryshim radikal, jo vetëm në New York, në Amerikë, në gjithë Amerikën. Edhe është mirë që të shkojmë të votojmë. Kjo është sa më e shpejta. Ato bazike tja me datë 5, so është shumë rëndësishme. Neve që jemi në punë, mundohemi të votojmë më përpara. E ka ta jep Amerika të luksin, se në Shqipëri kemi vetëm një ditë votime, kështu që këtu mundësia. Si të zhdukur fushat e Markos? Oh, fenomenale. Po shqiptarët, sa kanë ndihmuar Markon? Nuk është asnjëri ai sa duhet, duhet jetë shumë herë më shumë për faktin, për shumë gjëra që ka bërë Marko për shqiptarët, për fëmijët shqiptarë, për traditat shqiptare, shkojnë brez pres brezi, fëmijët e mi shkojnë për fushata që ka bërë Marko për traditat shqiptare, për kërcimet, për gjitha, kështu që nuk është asnjëherë deri në mjaftueshëm, por okay, po tani ndalim pak tek zgjedhjet e mëdha përveç Markus, e dim që ti votove për Markun apo jo? Sigurisht. Ko të pyes. Vota është e fshehtë, por në rastet e shqiptarëve kjo tregohet. Zgjedhje presidenciale. Sa rëndësi ka ky debat i madh Donald Trump Kamala Harris? Nuk besoj se ka ndonjë emër tjetër përveç se Trumpit, siç përflitet, domethënë vetëm shpresojmë që mos vijnë siç u vodhën herën më përpara. Por çfarë? Duket pse është kaq e polarizuar këtë herë? Kemi parë edhe zgjedhjet e kaluara që ishte disi e polarizuar, por këtë herë na duket ne në Shqipëri që është më e polarizuar situata apo jo? Nuk është e polarizuar, po është më shumë, domethënë amerikanët kërkojnë ndryshimin, atë ndryshimin e vërtet që zgjedhjet e fundit me presidentin e fundit nuk kishte asnjë. Ishin domethënë të gjithë në gjumë. Okay. Një gjumë që një mesazh për gjithë shqiptarët. Të lutem, shkoni të votoni sa më shpejt me datë 5 nëntor. Vota është e fshehtë po. Dihet për kë duhet votojnë shqiptarët, paktën ata që janë në New York. Shumë faleminderit. Të lutem, mersi. Okay. Si është kjo përplasje këtu me përplasje është sepse kjo është zona që zakonisht fitojnë demokrat. Okej. Okay. Është hera parë që replikantët bën fushat këtu, pra ne jemi replikantët e parë që bën fushat në këtë zonë të Staten Islandit. Okej, okay, e kuptova, e kuptova. Dhe kanë shumë frikë sepse ne përfitojmë këtë zonë dhe kanë provuar si shef shtetësit e dyre për na bë pak presion. Marko, si po duket fushata? Fushata shumë mirë, mund të japësh zonjave? How are you? Okej. Okay. Fushata shumë mirë, ne po kemi shumë shtetës nga komunitetet që zakonisht nuk votojnë për republikan, siç janë komuniteti. Kjo zonë, pra Staten Island, Brooklyn dhe Staten Island, zonat ku ti kandidon, janë historikisht janë me demokratë apo republikan? Kjo zona Staten Island zakonisht është zonë demokrate. Por kemi edhe zonë tjetër ku janë shqiptarë dhe ku janë italianë që janë zonë republikane. Okej. Okay. Po zona Brooklyn është një zonë shumë e madhe republikane. Dhe zakonisht në këtë zonë demokratë fitojnë me 20,000 vota diferencë, ndërsa këtë kohë
voti para 2 viteve. Kjo kundërshtarja ime ka futu vetëm me 800 vota. Okej, okay, pra shansa ishte shumë e vogla. Shansa që mund ta mundim këtë radhë. Shumë, janë shumë muaj se kemi Trump në etiketën e votimit këtë radhë. Është Trump, pastaj është Marco Kepi. Okay. Marco. Atëherë nuk e di, çfarë thon votuesit? Çfarë thon lidhur me? Votuesit janë mërzitur me krimet që janë në rritje, janë mërzitur me rritjen e çmimeve, ndesh nga gazi, ndesh nga ushqimit, ndesh nga taksat, gjithçka është në rritje. Por dhe e shohin se demokrat ta 4 vitet e fundit kanë shkatërruar këtë qytet. Dhe ka shumë votues si edhe nga shqiptarët që zakonisht kanë votuar vetëm për demokrat, nuk i kanë dashur republikanët, që thonë nuk mund t'i durojmë më këto demokrat, të janë tashmë në zonën tonë, në Kargo. Po, shqiptarët, sa kanë ndihmuar shqiptarët në fushat? Më ti më erdhi, sa kanë ndihmuar shqiptarët? Dimë më të madhe edhe që jetojnë. Dimë më të madhe këtë fushat e kanë pas nga komuniteti georgian dhe komuniteti hebrej. Okej. Shqiptarët kemi shumicën nga Dibra që na kanë mbështetur. Në fushat, ndërsa votues ka shumë shqiptarë që kanë votuar dhe na kanë çuar me mesazhe dhe foto. Sa shqiptarë janë në zonën ku qeron ti, që kanë të drejtë vote? Besoj këtë e di. Po. Drejtë vote janë rreth 1040 shqiptarë. Nuk janë shumë, pra nuk janë shumë. Janë... Nuk mund ta bëjnë apo mund ta bëjnë diferencë shqiptarët. Tash nëse është kjo në votimet e fundit që ka fituar vetëm me 800 vota kundërshtarë jemi, mund ta bëjnë diferencën. Po do votojnë gjithë shqiptarët, nuk e dim. Po kemi shumë shtete të mëdha nga rusët që janë në Brooklyn, dhe që janë me fe Jewish. Po ruso hebrej, ata po ruso hebrej. Ata janë komuniteti më i madh që kemi nga zona jonë. Dhe ato janë 100% republikan, kështu që do të na shtyjnë sa më shumë. Po çdo votë shqiptarëve na ndihmojnë që të patjetër, kështu që keni ende ko shqiptar për votuar Marko Kepin. Si po shkon fushata? You're for the campaign, you're with them. Ishka mirë? Do fito Marko apo? Ja më shumë dëran. Fiton, kena punu shumë. Po shqiptarët apo po bëjnë se duhet apo do të bëjnë më shumë. Kam u konë shumë mirë për shqiptarët. Jo, shqiptarët që kanë që jetojnë këtu në zonë, apo e mbështesin sa duhet Marko, apo duhet mbështet më shumë? Jo, i ka bëjmë mirë për Marko. Ka bëjmë mirë? Po, super. Po, super. Okay. Super. Për posë gjithka e sa që kemi kërë. He's just touching, I'm sorry, you can't put your hands on the shoes. Problem, eh? You can't tap him, you can't do anything. You can't block him. You can't block him, of course, of course. Republikanët. And what are you? What are you? You're just a loser. You're just a loser. Marco po qendron shumë korrekt. Yeah, and if you work in board of elections, you should know not to block the driveway. Demokratët janë duke, le të themi, duke provokuar incidente për shkak të asaj çfarë tha Marco, që kjo është if you work for board of elections, you should know that they can't stand right there, they can't block the driveway, they can't. No, so you should follow the rules. You should follow the rules and move away. How are you, ma'am? When they're losing, they panic. So that's just what happens, okay. There's a wave coming, it's called Trump. And it's gonna make everything all right. Hey Marco, a ka shpesh incidente? Se po shohim që ka pati disa incidente. Zakonisht nuk ka incidente hiç, sepse ka 100% kontrol demokrat, por si mjen me kanë që është garë shumë kontestueshme, janë kuptojnë panik dhe mundohemi kryu incidentet se ne dukemi si negativ që të bëhen reklamat okay. E tyre si kur për nasun muaj. Okej, okay, okej, okay, po si është me regullë? Pra duhet që ndroni këtu dhe nuk duhet kaluar pjesë ndaj? Pa tjena regullat e fushat janë, ku është tabela kuqe, nuk mund shkosh mas tabelës kuqe. Pra ti, apo gjithkush që bën fushat? Jo, këto që bën fushat. Pa jo, edhe ti si kandidat, po edhe ta që bën fushat për ty. Ku ke materiale fushate? Materiale fushate, pra nuk mund t'jesh. Midis dy tabelave nuk mund shkosh, okay. Po mund të rish në qoshe tabelës, për para tabelës, në formë votuesi, po në momentin ku janë këto për shkakun që janë të thyë ligjin këtu, okay. Nuk mund të rish. Dhe ato po rrin sepse kanë punojësit e KQZ-s në krahën e tyre. Marko Kepi garon për Senatin e shtetit të New York, por nga ajo që pam, procesi i votimit vijon normalisht këtu në Staten Island. Por duhet sërish thirrja e gjithë shqiptarëve, të cilët kanë drejt vote, ne ndoshta po thyejm rregullat apo bëjmë fushat, por kur vjen puna për një shqiptar, të gjithë duhet bashkohemi. Kështu që Marko Kepi garon, ai në datë 5 përfundojnë zgjedhjet këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe duhet padyshim shqiptarët të japin kontributin e tyre. Por siç dhe Marko e tha pak më herët, duhet padyshim edhe vota e shumë të tjerë. Kështu që shpresojmë që për herë të parë kemi një shqiptar në Senatin e New Yorkut. Për Euronews Albania nga Staten Island, New York. Thimi Samardzhiu. Thimi Samardzhiu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë zgjedhje presidenciale, ndërkohë problemet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të shkarkoni aplikacionin në euronews.al, App Store dhe Google Play. Bashkë ndajmi këtu për të ritakuar sërish nesër në orën 11:30. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.